Mirë se ju gjeta. Duket kështu si fjalim, po jam shumë i lumtur që jam këtu dhe që shoh që ka kaq shumë njerëz. Unë jam Blashencata, jam një djalë i lindur në Tiranë në vitet 80, në një familje muzikantësh. Edhe për 10 vjet kam studiuar për muzikë. Kam studiuar piano në Tiranë dhe kam përfunduar në Paris, ku prej shumë vitesh tash, po e them sa se do dukem i vjetër, jap mësim në konservator, në 2 konservatorë në Paris për piano. Paralel me pianon kam këndu gjithmonë. Edhe nga mosha 15 vjeç kam filluar me shkru këngët e mia. Edhe kam para 4 vitesh tashmë, isha në Theth për pushime. Edhe jam gëzu shumë kur kam pa atë natyrë dhe ato njerëz që megjithëse ishin të izoluar prej shumë kohësh, kishin rrit diçka shumë autentike. Edhe u musha jashtëmase shumë. Si unë jam i sigurt gjithë njerëzit që kanë pa natyrën në Shqipëri. E vetmja gjë që më bëni përshtypje, edhe që më ngeli pak si një cep jo i bukur në sy, ishte mbeturinat, plenat që ishin edhe të bëshin përshtypje. Kështu më lindi ideja sa u ktheva nga Thethi në Shkodër, më lindi ideja me shku me trokite dhe me thënë të bëj një koncert me gjithë njofjet që mund të kisha, edhe të më lidhja sa ma shumë të ardhura për me pastru Thethin, me ndihmu me pastru Thethin. E kuptova që ishte e vështirë me rregullu problemin e mbeturinave vetëm me një koncert dhe me një pastrume. E thash, pse mos u bë diçka çik më afatgjatë që ndihmonte ekonomikisht, ndihmonte njerëzit atje me u zhvillu, me pas kontakte me më shumë njerëz të tjerë, sidomos nga Shqipnia që shkojnë atje, se shkojnë më shumë të huj. Edhe më lindi ideja e festivalit, edhe kështu kriju Zafest. Para 2 vitesh e gjys, kjo video vjen nga Zafesti, që pak më përpara. Edhe në kërkimet e mia për partner serioz, një nga këto ishte edhe DLDP-ja, që mora takim shumë shpejt, edhe që të takimi i parë ka qenë shumë prekse fakti me taku në vendin tim, që pak unë kam punu shumë pak në Shqipëni, edhe ishte prekse me njoft njerëz që kishin zemrën plot për me punu, edhe ishin po aq dashamirë sa ishin serioz. Kjo ishte shumë mirë ekuilibruar. Po dukem shumë serioz, po në fakt është diçka që më ka prek shumë, sepse më vonë kam kuptuar që njerëzit akoma e kanë të vështirë, struktura publike ose private, me qenë serioz në Shqipëni, edhe me qenë besueshëm. Flas si një organizator festivali. Edhe për mua kjo ishte një gjë për mua në nënvizu. Edhe kështu ndodhi, DLDP-ja u bë pjesë e Zafestit, që për bazë si festival kishte rizgjimin e vlerave, rizgjimin e kulturës shqiptare, nëpërmjet artit me prek njerëzit për sa i përket si mos sjell me njëri tjetrin, si mi bashku gjithë shqiptar bashk, si me bashku edhe njerëz tjerë që vinë nga jashtë bashk, si muni gjithë bashk me ndihmu qoftë nga mbeturinat, me qenë më të ndërgjegjshëm, qoftë në raport me natyrën, qoftë me zhvillu mendimin politik të vërtetin të njerëzve që kanë pushtet ato vetë me ndryshu gjanat. Edhe kështu. Për me dali qik nga kjo pjesa serioze, Zafesti ka bë numrin e parë, numrin e dytë, tash është në kërkim për po të njëjtët partner për tretin. Shpresoj që t'ja dalim, se nuk është e thjeshtë fare, akoma nuk është e thjeshtë. Dhe shpresoj që do mund të gjejmë DLDP-ra që do na ndihmojnë. Në fakt, dëshira ime është me falenderu DLDP-n, po sidomos e vetmja kërkesë që unë do kishta ishte që
DLDP-ja ishte diçka që lind në Shqipëri, edhe që bën Shqipëri. Edhe kështu më kanë thënë që duhet bëj një gjë të veçantë, duhet të trondis një dy njerëz që kanë ndihmuar dhe që janë pjesë e DLDP-s. Edhe du me ftu tash Jens edhe Debora, që janë dy pjesëtar, me i ngacmu i qik edhe me i nxjerr një gjë ma personale. A mundeni me ardhë dhe juve? I don't know, it's a real surprise because we were supposed to speak at the end. So I just started doing my notes. I hand over to Jens. Indeed, I learned something very nice this morning. Be prepared to be surprised. And I learned from your song, you know, you think you know, but you do not know, you're wrong. And the third thing I learned, rehearsing in front of my mirror for hours in my bathroom was for nothing. So, thank you. I needed some time to think. I give it back to you. You said something very special for me before, that's why I started to do my notes. You said DLDP was heartful and serious, and I think you really targeted well the message. I also experienced it, and I was asked now to tell my personal story. I think DLDP was very heartful. I think it was very, it is basically not only a project as such, because you all have been part of it, and I think many changes happened. I mean, it was a cascade of new laws and reforms that happened in the last years, and DLDP was part of that reforms with technical expertise, with experiences from people who worked daily on these subjects, such as waste, such as public financial management. And I think what impressed me was the flexibility of all the involved people to jump on the train when the government started the train, or to push for something where the government has not started yet, to change the system, to change everyday's life of citizens in northern Albania. And I would like really to thank from the bottom of my heart to all of you, because all of you were part of this puzzle, and I think the dynamic and the positive spirit to change so many things, what we reached, I really think we can proudly say we reached a lot in these 12 years, is thanks to this heartfulness, thanks to the commitment, and thanks to the seriousness of all different levels playing together and reaching something together. Thank you, Deborah. You gave me time to think a bit, to push out of my head what I have thought to say. I take a metaphor to tell my story. The metaphor is, many years ago, I heard about a water source, a little tiny water source up in the northern mountains of Albania that was opened with the support of the Swiss. This water source started to pour water down. This water was slowly flowing down towards the plain of Shkodra, towards Shkodra Lake. 2012, I think, if I remember well, I came the first time here. I went to Shkodra, and I was impressed to see a stream coming down from the mountains that has shaped the landscape of northern Albania. And that was pouring constantly in this big lake, you know, cold water, new elements coming, sometimes even stirring up this very deep lake. And I thought, nice. We are on a lake that's quiet, that's calm. I was wrong. I was wrong. In fact, this first drop of water that came 2/6 out of this water source was on the brink to leave the lake. Because water flows. Water goes with gravity. It went slowly down south in Albania because covering new territories. That was DLDP at that time, covering new territories. As we know, streams are not straight. Water does not flow straight.
there are many obstacles. Some of them, I think we knew. Many of them, we didn't knew. But somehow what you said, flexibility, this water was managing around, taking one obstacle, one time taking a side branch. Honestly, I felt sometimes, my goodness, we are going to a swamp and we are drying off and we never will find the way back there to the main river. Somehow the project managed. For me today is this small drop of water 212 is very close entering into the ocean, dissolving, going. That's for me the life of a project. It must be a life of a project. Is this the end? I don't think so. If we look backwards, the water is still flowing. The landscape is shaped. There are many things left behind. And now I think, and I see these things are used, are part of the Albanian landscape today. And I think now it's up to us, to you, in the spirit of the project, to make use of it, but also to further adapt it. Things are changing. And at the end, also to do our contribution in the future, to shape this landscape as the river of DLDP did it, to the way we think the country should be shaped. Thank you. Shikena, vetëm një sekond, e di që Debora duhet largohet nga Shqipëria, nuk e di kur, po tani shpejt. Debora e thanë Shqipen, edhe ne kena gjetë nështë një mënyrë me të majtë, pak ma tepër, se nuk e dim akoma. Se për shembull Zafesti është të kërku partner. Kështu që Debora nuk e di çfarë ndodh. Është vërtet. Po shumë faleminderit. Edhe ty edhe Jens, edhe tash po rri edhe unë pak. I will stay longer. Okay, thank you. Një gjë e fundit është që, për me thënë të vërtetën, me dal pak nga skenari dje, kur kam pa gjithë njerëzit e DLDP-s, unë njihsha vetëm Valbonën edhe Manjolën, edhe pak dikë tjetër që do prezantoj më vonë. Ishte shumë e prekshme për mua që jam shqiptar, jam lind në Shqipëri, edhe kam jetu për arsye që shumë njerëz si unë jashtë, edhe vazhdoj akoma. Ishte shumë prekse me pa njerëz që ndiheshin vlerësum, edhe për faktin që ndiheshin vlerësum për punën dhe investimin që i kanë dhënë për vendin e vet, ishin të tanë si fëmijë me dashme të rregu historinë e tyre për DLDP-n, edhe gjithashtu do vinë te ju. Ndonjëherë do gabohet si unë në fillim që jam i stresuar e emocionuar, po për mua ishte shumë prekse, edhe jam shumë i lumtur të doja shumë që të kishte njerëz të tillë sa më shumë në Shqipëri, që të ndiheshin të vlerësum, edhe kështu të mundeshin me punu me gjithë zemër plot për vendin e vet. Kjo ishte e fundit. Mbrapa kësaj Kjo ishte nga zemra, mbrapa kësaj se u bona i lodhshëm, po kështu e kena ne artistat ndonjëherë. Maj men që kishim një takim në Bashkinë e Shkodrës, që ka ndihmuar gjithashtu në projektin që u kam bë. Në orën 8:30 mjesit, ishte takimi im i parë me personin që do merret me punën konkrete të DLDP-s. Edhe unë nuk jam hiç korrekt në jetën time private, me orare. E kam rrit këtë identitetin mesdhetar, po për punë jam gjithmonë në orar. Edhe isha në 8:30 në bashki, duke prit, dhe përballë me vite Arben Kopliku, antari i DLDP-s, në 8:30 gjithashtu, edhe unë u gëzova edhe i qesha se ishte në orar. Edhe i thash Dora, nuk e di për çfarë qeshi Arbeni, po ta po ja u thot tash. Është ideja. Unë qesha se ishim të vetmit në korridorin e bashkisë të prit bashkinë në takim. Me një shkurt, një shoqe po më thote, a din se ty t'janë bërë 12 vjet që ki fillu punë e DLDP.
Po e thëmë se kanë fillu me vunë Facebook disa foto ku ne kena dalë si fëmijë, dikush me flok, dikush pa flok, që nuk e njohim ma veti. Dhe kur po përgatiteshim me kolegë për me transmitu këtu disa emocione të punës tonë 12 vjeçare, mu për një herë mi vunën kornizat. Ke 2 minuta kohë për me përgatitu 12 vjetë eksperiencë të DLDP-s në menaxhimin e mbjetjeve urbane. Detyrë pak e vështirë për ne që nuk kena mësu me dalë në skenë, për ne që nuk kena si vlashenti edhe që gjithmonë duhet mi thanë e ke gabim. Kur unë kam fillu punë 12 vjetë më përpara me DLDP, edhe në vazhdim, një nga pyetjet më të thjeshta, por edhe më të bezdishme për me ju përgjigj, ishte, e qa punën ti tash? Unë kisha fillu punë dhe isha shumë i entuziazmuar. Unë punoj për një program zviceran. Ai programi zviceran ndihmon bashkitë, ndihmon komunën, ndihmon për decentralizimin, qeverisjen e mirë. Edhe bash biseduesit për herë. Ai e spion tja? Tu bezdis për kësaj pyetje gjithnjë më tepër kur prezantosha i bie gjithnjë më shkurt. Derisa përfundova mos mu përgjigj, por vetëm e bë një pyetje pak më thjeshtë. A i kipa ato kazanat aty të Rrugë, të Kthesa, Lolishta? Po. Unë punoj me bashkin që i mi sjell ato kazanat dhe mi pastru sa më mirë. Shit ke kazana pra? Po jo, më nuk shesim kazana, ne i falim. Dhe kjo puna kazanave më solli në kujtes, një bashkëbisedim shumë vite më vonë me një koleg i shkrytar komunet i cili krejt shu i shpengum tha. Ato kazanat që ju na keni dhënë kanë kënë vetëm grepi me në fut në lojë. Se ju me ato kazanat që na keni dhënë, mund keni bë me dalë në këshill disa herë. Më keni bë me mlall taksat. Më keni bë me ndru strukturën. Më keni bë me fol me qytetarët më shpjegu tash pse duhet me rrit tarifën edhe pse duhet në këtë orar apo në të orar me ardh makina me pastru. Dhe mbani mundni krenar. Nuk mbani mundni krenar se ato kazanat e kishin vlerë, se tash me kazanat kanë filluar me përdor gjithsesi fjalën kazan. Po mbani mundni krenar se ne kena punu për diçka që ja ka vlerë. Ne kena punu me zemër, me njerëz nga shumë vise shqiptare, gati 1/3 e Shqipërisë. Dhe për këtë jemi krenar. Jemi krenar se ne nuk kena punu dhe nuk kena fol me ta vetëm për kazana. Nuk kena fol me ta vetëm se si me e pastruhet pjesën afër kazanit, që gjithmonë ne kena shumë inata dhe shumë luftë me atë pjesë, por ne tashmë 12 vjet më vonë e kena përmirësuar gjuhën e komunikimit me ta dhe tashmë me kolegët tonë në për bashki, në çdo bashki. Ne tashmë flasim jo më për kazana, po flasim për sisteme performance. Flasim për menaxhim kostosh, eficiencë apo tarifim drejt. Dhe besoj që kjo është shumë e rëndësishme. Ne jena krenar se pavarësisht se kena punu shumë në Shqipërinë e Veriut, kështu që kja dallohet se kanë me ju ardhë një dorë njerëz që i flasin gek. Ne tashmë jemi krenar për punën tonë për vetë faktin se ne ja kena arrit që në ato bashki ku kena punu me lanë gjurmë, me lanë njerëz, profesionistat vërtet, të cilët kanë miqu shumë më tepër ma lërgës, ato instrumenta, ato modele që ne kena testu, jena mundu mi zbatu masivisht. Dhe nga ato tavolinat modeste të diskutimeve në komuna apo bashki, tashma ato modele dhe instrumente në këthyn vendime qeverie po pjesë strategjive kombëtare. Dhe kjo në banë mundi mirë. Ne kena kënë shumë që kena punu, por shumë ma shumë kanë kënë bashkëpunëtor tonë, në për bashki dhe komuna. Duke fillu që nga punëtorët e pastrimit, për të përfunu me ekspert lokal apo ndërkombëtar, kryetar komunash, bashkish, stafe lokale apo këshilltar, të cilët na kanë ndihmu që gjithë ato ide që ne kena dashur mi përçu, mi vund zbatim. Janë shumë dhe meritojnë një falënderim shumë të madh. Të pasat 2 minutin e kornizës që më kanë vu, unë nuk du me përmend shumë emra. Këtu në sallë është një koleg, një mik shumë i mirë, që të dasht me më ndihmu më të ba prezentimin, më dërgon disa foto të Shkodrës 2007.
të tmerrshme. Ai kolegu quhet Felix Schmidt, dhe unë e falenderoj. Ato fotot tregojnë se si ne kena fillu punën, prapta i kazani, ku kudo shef grumuj mbetërinë është, po jo kazan. Gjatë muajit janar në veriun e Shqipërisë ra shumë borë. Akull, rrugë të ngrime, kryetarën e bashkisë Shkodër e kanë bërë copa se s'kishte pastru akullin. Se shumë njerëz rrëshqiten edhe filloi me dalje e shprehja, po thyhen njerëzit. Në ato zonat e veriut të Shqipërisë, shumë të vështira, me borë dhe akull, unë kam taku një kolege që nuk u thy as nga akulli, as nga presionet, as nga vështirësit, as nga problemet që kishte me kryetarët e bashkisë që i nroshin si stin të vitit. Ajo ka ndrru plot 4 kryetar bashkie në pak më shumë se një vit. Zonja dhe zotëri, unë ftoj zonjën Antike Torba nga Bashkia Dibër. Përshëndetje. Unë jam Antike Torba. Vi nga Bashkia Dibër. Okej, në rregull. Është pak e vështirë për mua të prezantoj. Nuk kam mbaruar për prezentim apo për gjëra tjera, kam mbaruar për ekonomi. 5 vitet e para kam punuar në fushën time ku ndjesha shumë komode në fakt. Në 2013 ishin ato lëvizjet e qeverive dhe përfundova duke punuar në bashki. Imagjinoni një vajzë 29 vjeç, përpara 70 punonjësve, shumica burra, që presin për urdhrat e tua. Kjo isha unë në vitin 2014, në ditën e parë të punës që prezantohesha si përgjegjëse shërbimeve publike. Një muaj më parë, eksaktësisht në 7 prill 2014, kisha marrë ofertë nga ish kryetari i bashkisë për të punuar si specialiste buxheti. Por të merja përsipër detyrën për të menaxhuar të gjithë shërbimet e një bashkie ishte një sfidë me të vërtet shumë e madhe për mua. Dhe kur them shumë e madhe, ishte me të vërtet e madhe. Detyrat që po merja përsipër kishte të bënte me menaxhimin e rrugëve, menaxhimin e objekteve publike, ndriçimin, ngrohjen, dekorin, menaxhimin e hapësirave të gjelbërta, varrezat publike, menaxhimin e mbetjeve. Të gjitha këto duhet të menaxhoheshin. Megjithatë, gjeta forcë tek motoja ime jetës, nëse merr përsipër një detyrë, çoje deri në fund ato. Një ndihmës shumë e madhe ishin trajnimet me DLDP-n. Ndoshta fal atyre trajnimeve jam dhe këtu, ndoshta jo vetëm prej punës time, por edhe prej mbështetjes atyre. Ato trajnime na mësuan shumë gjëra. U njohëm me shumë kolegë dhe përgjegjësia ime që jam këtu sot është shumë e madhe sepse përfaqësoj edhe kolegët e bashkive të tjera. Shumë prej jush, ashtu sikurse edhe unë atë kohë, i shihnim zyrtarët lokal thjesht si persona që shkojnë atje zyrë dhe marrin pagën. Ndoshta disa mund të jenë edhe të tillë. Por punën tjetër e bëjnë ato personat e tjerë që marrin përsipër detyrën dhe duan ta çojnë deri në fund. Takimi me kolegët në bashkive të tjera më bëri të kuptoj dhe më dha ndjesinë që nuk isha vetëm në detyrën që kisha vendosur vetes për t'i dhënë qytetarëve të mi një cilësi shërbimi të caktuar. Të qenurit në trajnime ishte një mundësi për të na dhënë një mundësi që po na jep të DLDP-ja për të ndjerë të dëgjuar. Gjë të cilën ne nuk e hasim sa herë që shkojmë në takimet me ministrit, për shembull. Mundësia për të dëgjuar. Ati mund të dëgjoheshim. Të paktën jepni mendimin tonë. Gjërat po ecnin mirë. Në një moment vjen një kryetar i ri bashkie, i cili po këmbgulte që unë të jepja dorëheqjen ose të pranoja shkarkimin nga detyra. U bë një situatë shumë e vështirë për mua. Dëshiroja shumë që të çoja përpara atë që kisha nisur, edhe pse ishte shumë e vështirë. Këmbgulja shumë me veten time dhe vazhdoja të punoja. Një vizitë studimore që pati kryetari i asaj kohe në Zvicër, për menaxhimin e mbetjeve kryesisht, më dha mundësi që unë të vazhdoja të punoja me të. Pra ai kishte ndruar mendje. Ishte shtatori vitit 2015, kur unë u rikonfirmova si drejtoreshe shërbimeve publike dhe tani më sfida ishte shumë herë më e madhe. Nuk kisha atë bashkinë e vogël, por kisha një bashki 10 herë më të madhe, 1001 km2 për ata që ndoshta nuk e di se si është organizuar tani më Dibra.
situata me menaxhimin e mbetjeve ishte vërtet një katastrofë. Në fshatra, nuk ishte as kontenjer, as pajisje, ishin të gjitha të vjetruara, financimet ishin të pakta, përplasëshim gjithkohës me mendësinë e njerëzve që hidhin mbeturinat kudo. Në fakt edhe mungesë kontenjerëve dhe të një sistemi mbledhjes së tyre. Kështu që i mora forcat, fillova të angazhohem me këtë detyrë që i kisha vendosur vetes dhe fillova fillimisht takimet me kryepleqë dhe me komunitetin për të marrë informacione se si është situata dhe se si duhet vazhdoni më tutje. Kur e kthej kokën prapa nuk e besoj se çfarë kemi arritur. Tani më Bashkia Dibër ka një vend grumbullim të rehabilituar, i cili është marrë si nismë nga Ministria e Mjedisit për të rehabilituar vend depozitimet e tjera. Kemi një sistem prej 200 kazanësh të rinë në qytet dhe makinat teknologjike. Ajo që filloi si një sfidë personale u bë shumë më e madhe. Kur kujtoj fillimet e mia në Zyrë, kolegët më shihnin me mosbesim. Burhani, Isaku e shumë të tjerë që kujtojnë ditët e mia të para. Isha një grua që po merresha me gjëra burrash. Kishin të drejtë që më shihnin me mosbesim sepse unë në fakt nuk dija të merresha me makinat. Por kjo nuk më pengoi t'ju tregoja atyre që unë nuk isha shkuar atje për të rregulluar dhe riparuar makinat, por për të ndihmuar procesin se si mund të zgjidheshin problematikat, se si mund të përdorin procedurat e emergjencës për shembull për të zgjidhur një defekt motori apo diçka tjetër. Çka ishte më rëndësishmja, gjatë kohës që unë bëja diskutimet apo vendimarrjet për zgjidhjet e problemeve, unë konsultohesha me specialistët e fushave. Dhe kjo më dha shumë besim. Aq shumë besim kanë marrë kolegët e mi apo bashkëpunëtorët e mi, saqë më marrin në orare shumë të bezdishme në fakt në telefon, më marrin fundjavave, pas ditëve, edhe në 4 mëngjesit. Im shoq duket dhe e di që nuk është i lumtur me këto. Pasi ka 5 vjet që duket sikur është martuar me gjithë bashkinë. Mirë, po unë përpiqem shumë që t'ja shpjegoj edhe të mirë kuptohemi, se vetëm në këtë mënyrë mund të krijosh një ekip me të cilën ti mund të bashkëpunosh dhe mund ta ecësh përpara. Sepse menaxhimi i mbetjeve është një betejë shumë e gjatë dhe e vështirë. Ka gjithmonë gjëra për të bërë dhe për të përmirësuar. Ka gjithmonë gjëra që dalin përpara. Mundohem dhe përpiqem gjatë gjithë kohës t'ua shpjegoj këtë kryetarëve të bashkive, sepse ashtu sikur se tha dhe Beni, kam punuar me 4 prej tyre, e ndoshta mund të punoj me dikë tjetër, nëse do jemi atje pas qershori, gjithmonë. Se puna për menaxhimin e mbetjeve dhe këmbgulja duhet të jetë në mënyrë që t'i ofrohet qytetarit një shërbim më cilësor. Unë besoj se betejë për menaxhimin e mbetjeve mund të fitohet. Dhe jo sepse e kemi të shkruar këtu, po sepse mund të fitohet nëse ti beson se mund ta bësh atë. Është vërtet që bashkitë, dhe sidomos bashkia ime që kryetari thotë gjatë gjithë kohës se jemi bashki e vogël, kemi pak buxhete, kemi pak financa, gjitha këto. Janë të vërteta gjitha këto, se unë e kuptoj, janë financiere, si fillim, përpara se të jem një menaxhere. Por nëse ti beson dhe ke një vizion, dhe qytetarët të mbështesin e të shohin që ti punon, atëherë mund të bësh gjëra të mrekullueshme për qytetin tënd. A është gjithçka kaq roz edhe kaq e bukur? Absolutisht jo. Ne përsëri në Dibër kemi probleme me buxhetin, me financat, me praktikat e punës, me mendësinë që kanë qytetarët sidomos se çdo gjë duhet ta bëjë bashkia. E kjo është shumë e gabuar në fakt, duhet ta bëjmë gjithë së bashku. Bashkia, punojësit e bashkive, së bashku me komunitetet dhe me organizata që janë aty rreth rrotull. Unë në fakt jam e kënaqur kur kthej kokën prapa dhe shoh që ka progres dhe besoj se do të ketë përsëri. Unë faleminderit. Dinamika e zhvillimit ekonomik gjatë periudhës së tranzicionit në Shqipëri, lëvizja e pakontrolluar e njerëzve, ndërtimet e shumta e pa kriter, rritja e konsumit e të tjerë faktorë të ndryshimeve në vend, bëjnë që mbetjet dhe menaxhimi i tyre të ktheheshin në një sfidë serioze.
Mungesa e një kuadri ligjor dhe e përvojave institucionale dhe qasja e pakujdesshme ndaj mjedisit e bën të domosdoshme ngritjen e mekanizmave funksional për të përballur me këtë sfidë. Për vite me radhë nga institucionet qeverisëse ju kushtua vëmendje më e madhe hartimit, ndryshimit e përmirësimit të vazhduar të kuadrit ligjor në përpjekje për ta bërë atë më funksional. U hartuan strategji dhe u nënshkruan një sër marrëveshjesh ndërkombëtare, por puna në terren ishte ende me hapa shumë të vegjël. Procesi i decentralizimit në vend ja kaloi organeve të qeverisjes vendore përgjegjësinë drejt për drejt të menaxhimit të mbetjeve të ngurta urbane. Menaxhimi i mbetjeve urbane përfshin aktivitete që nga grumbullimi dhe deri tek trajtimi përfundimtar i tyre, duke mbështetur nxjerrjen e përfitimeve maksimale nga përdorimi i produkteve nëpërmjet gjenerimit të sa më pak mbetjeve. Riciklimi, ripërdorimi dhe rikuperimi i energjisë ndikojnë në rritjen e këtyre përfitimeve. Ky shërbim publik është sfidues e me kosto shumë të larta për të përballuar nga qeverisja vendore dhe në Shqipëri realizohet nga partneriteti me sektorin privat. Nga ana tjetër, bashkitë prej disa vitesh po përkrahen nga disa organizma me financim ndërkombëtar. Përmes programit të qeverisë zviceriane DLDP, prej vitit 2007 në vijim, në përputhje të plotë dhe me strategjitë sektoriale kombëtare, ka synuar përmirësimin e sektorit të menaxhimit të mbetjeve urbane në 6 bashki. Të tre këto drejtime përcaktojnë edhe linjat ku është fokusuar mbështetja e drejt për drejt. Rezultatet e para, reflektuar edhe më qartë pas reformës administrative territoriale janë. Pavarësisht kësaj, bashkitë kanë ende shumë nevojë për mbështetje në sigurimin e shtrirjes më të gjerë të mbulimit me shërbime dhe ofrimin e shërbimeve më të përmirësuara ndaj qytetarëve. Të gjithë institucionet vendase apo të huaj, shoqëria civile, institucionet arsimore, komuniteti e media janë përballë një realiteti që kërkon angazhimin e të gjithëve. Decentralizimi dhe zhvillimi vendor DLDP, një program i Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, SDC, zbatuar nga Helveta Swiss Intercooperation. Përshëndetje të gjithëve. Ndje kemi bërë ca prova këtu përballë, po ishte bosh salla, kështu që besoj nuk do kemi shumë emocion. Unë doja t'ju tregoj një histori të vogël që në fakt ka ndodhur jo në Shqipëri, po ka ndodhur në Zvicër. Val de Trave është një bashki në Zvicër. Ndodhet në një lugin që është mes malesh dhe dimri nuk e ka fare sensin e humorit. Në 2015 pata rastin që ta vizitoj me një grup kryetarësh bashkie që sapo ishin zgjedhur. Vajtëm në këtë udhtim studimor për të kuptuar se si bëhet një reformë territoriale në Zvicër dhe çfarë ndodh kur bashkohen atje disa njësi vendore. Përveç kësaj, vajtëm edhe për t'i mbushur mendjen kryetarit bashkisë Dibër që të mos ta hiqte antike nga puna. Shqipëria në atë periudhë sapo kishte zvogluar numrin e bashkive në 61. Mikpritësit tanë zviceran na thanë se Val de Trave ishte një bashki e re që kishte dalë nga bashkimi 11 njësive vendore. Pasi u bashkuan kishte 11.000 banor. Kur na thanë këtë fakt, gjithë grupi ynë qeshi, ju erdhi kështu si padashje, sepse në fakt mbas reformës territoriale tek ne Shkodra u bë me 200.000 banor, Ura Vajgurore u bë me 27.000 banor. Na thanë gjithashtu se kishin filluar të mendonin për të bashkuar në vitin 1996 dhe arritën të bashkoheshin në 1 janar 2009, që do të thotë ishin gati 12 vjet më pas. Prap me këtë shifrën e kohës, grupi ynë qeshi, po këtë radhë pak më me stil mos t'i fyenim se ishte e dyta herë që po qeshnim. Por kur na thanë pastaj që buxhetin vjetor e kishin 40 milion, nuk qeshim asnjëri. Ne në Shqipëri bëjmë gjërat pak më ndryshe dhe pak më shpejt. Reforma jonë territoriale
mori më pak se 2 vjet. Kjo kohë është e shkurtër për mendsinë e miqve tanë zviceran, por gjithsesi duhet të themi që ishte një proces i mirë. Programi DLDP kontriboi ndjeshëm me studimin e zonave funksionale. Personalisht ndjem shumë mirë tani që kthehem mbrapa me kujtime dhe risjell në mendje gjithë ato përpjekje që kemi bërë me grupin e punës që u mor me studimin e zonave funksionale. Pasi erdhën 61 bashki, u hartuan plane për zhvillimin e territoreve të reja, u transferuan funksione tek bashkitë e sapo krijuara, u hartuan planet e përgjithshme vendore. Por çdo gjë nisi me studimin e zonave funksionale. Për mua ishte një ushtrim jashtëzakonisht frymëzues. Ndoshta pak më tepër për këtë do t'ju tregoj në vijim kolegu Blendi Bushati. Faleminderit. Faleminderit Toni. Unë quhem Blendi Bushati, dhe sapo kuptova që po t'i rri fletët do jetë prezantimi më i mërzitshëm deri tani. Kështu që do përpiqem ta bëj pak më thjesht. Kam një përvojë pune rreth 15 vjet në fushat e zhvillimit lokal dhe rajonal. Një pjesë madhe këtyre viteve kam punuar pranë Fondit Shqiptar të Zhvillimit, që ka qenë një mundësi shumë e madhe për të njohur territorin e Shqipërisë, njerëz, ide, projekte zhvillimore. Gjithashtu gjatë këtyre viteve, për ndoshta po mendoja, meqenëse është si ditë bilancesh, për ndoshta rreth 8 apo 9 vjet, kam bashkëpunuar edhe me DLDP-n si ekspert për kërkime për studime në fusha të ndryshme. Ka qenë një përvojë shumë interesante sepse si thua paralelisht me një punë që duhet kishte një menaxhim dhe një vendimarrje shumë të shpejtë, puna me DLDP-n si ekspert ka qenë një farë luksi sepse të jepte mundësinë që të mendoje pak më thellë, të debatoje, diskutoje ide, që pastaj të kontribuonin në një vendimarrje sa më të mirë dhe më të plotë. Dhe mendoj se ka qenë kështu për gjithë komunitetin e ekspertëve lokal që kanë bashkëpunuar me DLDP-n. Studimi i zonave funksionale, aty ku e latoni, nisi diku në vjeshtën e vitit 2013, faza e parë dhe e dytë e programit, deri atëherë kishim punuar në qarqet Lezhë dhe Shkodër, të fokusuar kryesisht në njësinë bazë vendore, pra në një bashki të caktuar, një komunë të caktuar, duke zhvilluar instrumente të ndryshëm. Çështja që shtroi para pjesës 3 të programit ishte nëse ne mund të punojmë, spari në një territor gjeografik pak më të madh, dhe së dyti pastaj nëse mund të punojmë me një grup bashkishe dhe komunash për të rritur impaktin në këto territore. Dhe nëse po, kush do të ishte grupi bashkive apo komuna dhe si do të ishte forma kësaj harte. Duhet të rri pak më në qendër që mos bllokoj fotografinë. Okej. Dhe çështja që shtroi përpara ishte shumë interesante. Diskutuam shumë me profesor Stefanin që është këtu në rresht parë, me Valbonën, se si mundej që kjo metodologji e zonave funksionale të bëhej në kushtet funksionale, në kushtet e Shqipërisë. Çështja që shtroi përpara ishte e thjeshtë, apo pyetja bazë e diskutimit, ishte si ndërveprojnë njerëzit për te kufive administrativ një bashkie apo komune ku ato jetojnë. Domethënë, si është ndërveprimi ekonomik, si është ndërveprimi social, si është ndërveprimi administrativ funditës edhe i kulturor, edhe i institucioneve vendore apo qendrore. Dhe nëse mundeshim gjithë të ndërveprim, ta studionin, ta mbivendosim me njëri tjetrin dhe pastaj të dilnim me një hartë. A mund dilni me një hartë, ishte pyetja e parë, dhe nëse po si do duke kjo hartë, ishte çështja tjetër. Nuk ishte shumë e thjeshtë për ta bërë, kryesisht studimi deri në atëherë ishte bërë në Gjermani dhe në Zvicër me shumë të dhëna sasiore, dhëna që në Shqipëri mase nuk i kemi, megjithatë u përpoqem që bashkë me Tonin dhe kolegët e tjerë që kemi bashkëpunuar në studim, të kemi shumë të dhëna cilësore, pra thelbi ishte të flisnim me njerëzit e duhur, mi vendosim dhëna dhe të arrijmë një farë rezultati që mendojmë se pastaj ishte i pranueshëm për shumicën e njerëzve që e dëgjuan. Me kalimin e kohës u bë qartë që këto, si thua, të dhënat apo rezultatet e studimit nuk do përdoreshin vetëm për qëllimin e programit, por ishin interesante edhe për qeverinë që kishte filluar të mendonte për çështjen e reformës territoriale. Edhe si thua, rritja të pritshmërinë për rezultatet e kërkimit. Ajo me cilën dolëm ishte që ishte një studim i cili doli me disa variante, pra jo me një rezultat të gdhendur në gur, por me disa opsione për t'i vënë përpara vendimarrjes politike që pas vizionit politik të mund zgjidhej një rrugë apo një tjetër që mund shtyrë për reformën territoriale. Pavarësisht se, siç e dim gjithë, mbase reforma nuk arriti të gëzonte një konsensus gjerë politik, por nga ana tjetër, studimi që u bë me suportin me mbështetjen e DLDP-s arriti që t'i vinte, si thua, gjërat në radhën e duhur. Nëse në Zvicër duan 11 apo 15 vjet apo edhe në vende të tjera reforma është një çështje shumë e rëndësishme që ka zgjatur për shumë kohë, në Shqipëri kjo u bën një kohë më të shkurtër,
kam përshtypjen se gjithmonë duam të zëmë atë kohën e humbur. Por në të vërtetë sot edhe një herë në dritë faktin që është shumë e rëndësishme që të kesh studime, kërkime paraprake në mënyrë që të kesh opsione politike për vendimarrje sa më të mirë që të jetë e mundshme, që të kesh kohën e duhur për diskutime me disa ekspertë të fushës, edhe sigurisht edhe të komuniteteve të zonës lokale. Dhe sigurisht ato që kanë punuar në DLDP-n e dinë që diskutimet kanë kohën e vet shumë gjatë. Sfundmi, dua ndaj me ju që për shkak se, si thua, kërkimi u bë interesant edhe për reformën territoriale, u del që ta prezantohemi shpesh herë në audienca ndryshme, para ekspertëve ndërkombëtar, para ekspertëve lokal, para politikanëve. Por për mua më të rëndësishme apo më interesante ishin prezantimet përpara komuniteteve vendore, përfaqësuesve të komuniteteve vendore të zonave të cilat ishin studiuar. Dhe në përgjithësi të gjitha ato prezantimet i kam hapur me fjalën që për ju që e njihni zonën, ka mundësi që ju nuk do të mësoni absolutisht asgjë të re nga kjo që do prezantoj. Por me kënaqësi konstatuam që në fund ato që e njihnin zonën thoshin po, kjo që po prezantohet ka kuptim. Tani çështja është si ta marrim këtë, do ta vëmë në punë për gjëra të tjera. Dhe gjërat e tjera mund të ishin programe të përbashkëta zhvillimi, mund të ishin projekte të përbashkëta midis dy apo më shumë bashkive, dhe mund të ishte edhe reforma territoriale me cilën pastaj e çoj përpara qeveria. Si refleksion personal nga gjithë kjo punë që ishte shumë intensive dhe interesante, është rëndësishme që të jesh metodologjikisht korrekt, është rëndësishme që të bësh kërkime dhe studime shumë të mira dhe rigoroze, por gjithashtu shumë rëndësishme që të jesh i qartë dhe i kuptueshëm. Në këtë moment njerëzit do ta kuptojnë për çfarë po flet dhe mund ta brendësojnë dhe çmë përpara të gjithmonë. Nganjëherë mjafton ndryshojmë atë që kemi përpara syve. Faleminderit. Përshëndetje. Unë jam Enea Hoti dhe në kohën kur kryej reforma territoriale, patëm nderin të isha këshilltari i ministrit që udhëhoqi procesin e reformës. Jam këtu me ftesë të kolegëve të DLDP-s, cilët kërkuan që të bëjë një përshkrim reflektim personal të një bashkëpunimi 4 vjeçar që patëm në DLDP-n, por vetëm në 3 minuta. Se si do ta bëj këtë, vetëm zicerianët e dinë dhe DLDP-ja. Megjithatë nuk jam, se zoti Kopliku ishte për 2 minuta do të përmblidhte 12 vjet, kështu që jam okay. Për te shakas, dua të them që rrugtimi 4 vjeçar i bashkëpunimit me DLDP-n filloi në fakt edhe pa marrë detyrën si mandatin në qeveri. Mendoj që ka qenë një paradite në shtator të vitit 2013, ku një kafe pune me Valbonën, tek Rrugëri, po më shpjegonte konceptin dhe metodologjinë që DLDP-ja po përgatiste për studimin e zonave funksionale. Në fakt, në atë kohë, edhe vetë Valbona nuk e mendonte që zona funksionale, koncepti zonës funksionale do të bëjë në fakt baza dhe themeli mbi cilën ngriti gjithë po themi metodologjia dhe kriteret e ndarjes së re administrative të vendit që rezultoi me 61 bashki. Por në reflektimin personal dua të them që në fakt bashkëpunimi parë nga funksioni i zyrtarit, bashkëpunimi me DLDP nuk ka qenë as pak i lehtë, por përkundrez ishte shumë siduos dhe shumë i vështirë. Në kohën kur presioni kohës ishte shumë i madh, dhe pasi qeveria dhe majoranca në të kohë kishin vullnet shumë të madh për të ecur përpara shpejt me miratimin e reformës territoriale, nga ana tjetër ekipi i DLDP-s që duhet dorëzonte studimin mbi cilët që foli dhe zoti Bushati që do të përdori si pjesë e hartimit të reformës territoriale, nuk po vinte, sepse gjithmonë dilte një takim që duhej konsultuar ky studim me aktorë, qoftë nivelin qendror, rajonal, lokal, me aktorë të opozitës, pra me të gjithë që ata mendonin që kishin diçka për të thënë për këtë studim, pra për reformën territoriale, për studimin e zonës funksionale. Çka bënte që kishte një tension midis nesh, por në opinionin tim pikërisht kjo qasja zviceriane dhe përkushtimi i madh i stafit të DLDP-s që gjërat i bënte ashtu siç duhej, ndonjëherë mendoj me veten që më fal, po këta kolegët tanë shqiptar DLDP-s janë bërë më zvicerianë se zvicerianët. Dhe këtu më kujtohet dhe profesor Fafli që gjithmonë do gjente diçka që nuk ishte perfekte ashtu siç duhej. Gjithmonë kishte diçka që duhej ripar në fund.
Megjithatë, për te këtij reflektimi, duhet të them që kontributi i DLDP-s në gjithë procesin e reformës territoriale, por edhe më gjerë reformës qeverisë vendore ka qenë shumë thelbësor. Kujtoj këtu që përveç studimit zonës funksionale, ata kanë një kontribut thelbësor dhe në ligjin e ri qeverisë vendore, në ligjin për financat vendore, në formulën e ndarjes grantit apo dhe në procesin shumë të njohur tash për menaxhimin e mbetjeve vendore. Kështu që unë mendoj që në këto 4 vjet që ne punuam me DLDP-n, pikërisht falë dhe kujdesit të tyre deri në maniakëri, do të thoja, për detajet, për cilësinë e produktit, na vleti shumë, edhe ne si pjesë e ministrisë apo pjesë e zyrtarëve qeverisë, na vleti shumë që reforma territoriale në fakt pati dhe një aprovim shumë të madh edhe në midis qytetarëve, nëpërmjet sondazheve që u kryen, por në vetvete edhe midis profesionistëve të fushës që e aprovuan dhe e panë që ishin një diçka e mirë. Në përfundim besoj që metoda e punës zviceriane e DLDP-s do të ishte mirë që të përqafojnë edhe në nivelet administratës publike dhe besoj që kemi çfarë të mësojmë dhe uroj që kjo metodologji dhe kontributi zvicerian të vazhdojë edhe më tej. Faleminderit. Përshëndetje të gjithë. Unë quhem Nertili Ole dhe kam kënaqësinë që si kolegët parafolës edhe kolegët që do të flasin pas meje të ndaj me ju një fjalë të shkurtër për bashkëpunimin që unë e vlerësoj se ka qenë shumë cilësor me programin DLDP gjatë periudhës që kam ushtruar detyrën e drejtorit të zhvillimit të territorit në Ministrinë e Zhvillimit Urban. Është kënaqësi që edhe pas 2 vitesh në fakt që ky bashkëpunim institucional është ndërprer, Valbona e mban ende gjallë rjetin e bashkëpunëtorëve dhe na bën pjesë të këtij aktiviteti. Edhe pse mendoj që në fakt arsyeja pse edhe unë uftova nuk ka qenë për të balancuar, themi, disa shkodran me një korçar, por për të nënvizuar realisht sensin real të një bashkëpunimi shumë cilësor që kemi patur. Nuk do doja të zgjatesha dhe nuk do doja të isha shumë teknik, megjithatë do doja të përmendja disa elementë cilët kanë bërë diferencë në raport me mënyrën se si kemi funksionuar. Kujtoj tashmë me nostalgji një nga aktivitetet e para të Ministrisë të Zhvillimit Urban, kur Ministra Gjermeni, që ndodhet edhe këtu në sallë sot, organizoi një tryezë të rumbullakët me gjithë donatorët vendaze të huaj, me të cilët kemi patur shumë bashkëpunime të mira, ku i ftoi për të parë mundësitë se si mund të ndihmonin ata edhe të asistonin proceset e planifikimit në kuptimin teknik të fjalës, po dhe financiar. Dhe ka qenë në fakt për hir të së vërtetës programi DLDP, që në atë takim theu akullin, duke ofruar dhe duke na surprizuar një kuptim gjithëve me kontributin që dhanë për të hartuar 5 plane të përgjithshme vendore. Sot tingëllojnë si dokumenta abstrakt, por që jam i bindur që në periudhën afatgjatë do të kuptohet vlera e tyre. Dhe në fakt edhe pse ky proces nuk kishte nisur me atë takim, programi DLDP kishte përgatitur deri atë kohë disa raporte zonave funksionale, të cilat më pas u përshtatën në strategji territoriale që ishin edhe dokumenti paraprak që i paraprinte procesit planifikimit urban. Disa nga rresitë që do doja të evidentoja në këtë proces e rrugëtim, që në fakt kanë qenë edhe një shkëmbim shumë i vyer i gjithë ekspertëve, duke përfshirë edhe veten këtu, edhe kolegëve të ministrisë, stafit me cilin kanë punuar. Një nga rresitë është që për herë të parë u vlerësua e nevojshme që të përthithej edhe kontributi i emigrantëve, duke qenë se bashkitë e veriut kishin një emigracion të lartë, edhe u pa e udhës që shumë prej tyre të jepnin një kontribut në këto procese për të rimëkëmbur një farë mënyre shpresën dhe hapësirën që ato realitete ku kanë jetuar mund të ndryshonin. Gjithashtu një aspekt tjetër shumë i rëndësishëm që ne replikuam në punën tonë në vazhdimsi ishte edhe tendenca shumë rigoroze që patëm si metodologji pune për të lidhur prioritetet e zhvillimit në këto zona me aspekte të mirëfillta buxhetore, në mënyrë që planifikimi të mos ngele një nocion abstrakt, por në mënyrë afatgjate të kishte hapësirë për zbatueshmëri me buxhete të dedikuara. Ndërkohë që një element tjetër shumë i rëndësishëm, edhe pse në fakt është bërë tani shablon kur përmendet, por unë mendoj që është çelësi i suksesit në shumë sipërmarrje dhe në shumë punë, është elementi i konsultimeve.
Këtë ne kemi patur karakteristike dhe nga leadershipi me karakteristika shumë sociale i ministres, por edhe programi DLDP dhe filozofia zviceriane në fakt e nënvizonte shumë nevojën për të konsultuar aktor dhe mendoj që është çelësi suksesi kur në aktivitete dhe procese teknike fton shumë aktor, duke filluar që nga qytetarët e thjesht, por edhe profesionistë të fushës për të marrë dhe ata autorsi në këto procese, sepse ndryshe ato produkte do të ngeleshin vetëm produkte dhe strategjinë e letër, të cilat në një të ardhmen nuk do mund të merrnin zbatueshmërinë e duhur. Edhe për të mos u zgjatur më tej, do doja, domethënë shumë sinqerisht të pohoja se ndihem i privilegjuar që kam qenë pjesë e këtij rrugtimi në disa nga projektet e DLDP-s dhe shpresoj shumë që kjo filozofi të vazhdoj. Unë mendoj që kemi përfituar profesionalisht të gjithë dhe gjithashtu është një mënyrë e mirë që edhe sot të krijojmë kontakte të reja për sfidat përbashkëta që nesër mund të na bashkojnë dhe do dëshiroja që në siparin e mbylljes së këtij programi nga pikpamja e misionit që ai kishte, të hapeshin programe të reja të cilat do mund të kishin fokus në mbështetjen për institucionet shqiptare, institucionet qendrore, po sidomos ato vendore, që janë institucionet pararoj që ofrojnë shërbimet e para për qytetarët. Kështu që do të dëshiroja të uroja suksesve të gjithëve edhe më vjen mirë që mori këtë trajt i gjithë ky aktivitet. Faleminderit. Po sikur të ndërtohej një kullë i fel tek ajo kodra. Të gjithë do të vinin dhe do të paguanin për të ngjitur aty. Kjo ide në dukje qesharake për shumicën prej nesh mund të shpërfillej edhe nga bashkia. Ideja për këtë investim, por edhe shpërfillja e saj, janë të gabuara. Pse ky investim është apo nuk është gjëja e dur për të marrë në konsiderat? Gjëja e parë që duhet vlerësuar është që kemi të bëjmë me një investues të mundshëm, i cili nuk duhet dekurajuar. Ai duhet të kuptojë se çfarë është e përshtatshme të zhvillohet në këtë zonë dhe në përputhje me interesin e tij. Bashkia mund ta vlerësojë dhe shqyrtojë këtë kërkesë duke u bazuar në planin e përgjithshëm vendor, i cili është një kontratë afatgjatë mes asaj dhe biznesit lokal. Në këtë rast, investitori mund të bindet që në fakt do të ishte më me vlerë ndërtimi i një ferme bashkohore, e cila i përshtatet specifikave dhe përmbush nevojat që ka kjo zonë. Kjo perspektiv zhvillimi bazohet në konceptin e zonës funksionale, i cili ndihmon në vlerësimin për investimin e duhur, duke verifikuar në terren ndërveprimin mes qytetarëve, karakteristikat e zonës dhe qasjen e zhvillimit ekonomik në këtë territor. Kjo ka qenë qasja e DLDP, stimulimi i qeverisjes së mirë në një territor me potencial të shtuar për planifikim të zgjuar. Decentralizimi dhe zhvillimi vendor DLDP, një program i Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, SDC, zbatuar nga Helveta Swiss Intercooperation. Mirëdita të gjithëve. Tashmë kanë kaluar 7 vjet nga dita kur unë fillova punë me DLDP-n. Në atë moment e kisha një farë dyshimit të pranoja sfidën fillosha me DLDP-n apo të kërkoja për një diçka tjetër. Kam punu gjithmonë në projekte të zhvillimit ekonomik dhe krijimit të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Dhe në atë moment po kërkoja për një projekt tek i cili mund ta prekje rezultatin, ta shihje rezultatin. Dhe në projektet e zhvillimit, si shumë nga ju ndoshta mund ta dini që kjo nuk është shumë e lehtë, është e vështirë, është një sfidë e madhe. Unë fakt e pranova sfidën dhe thash t'i bashkohem DLDP-s. Aty u njoha me përqasjen e DLDP-s në menaxhimin e financave vendore. U njoha me nevojën që kishin bashkitë për të hartuar buxhete të bazuara në politika. Aty e pash edhe mendova në fillim, po përmendja të këngën e Vlashendit, e ke gabim, se unë nuk jam financier nga profesioni. Unë jam jurist. Por duke punu aty e pash që, shiko, për të përgatitur një buxhet të bazuar në politika, mundesh edhe mos me kenë financier. Do marrësh vizionin e kryetarit për zhvillimin e bashkisë, do përcaktosh qëllimet kryesore, objektivat, do i lidhësh me programet buxhetore, me radhë të projektet dhe në fund do t'i kostosh. E thanë kështu e gjitha me një fjali duket krejt e thjeshtë, por në fakt nuk është ashtu. Edhe të gjithë kolegët e mi nga bashkit munden me ma konfirmu një diçka të tillë. Mundet me konfirmu edhe Ministria Financave dhe kolegët e Ministrisë Financave që
për të hartuar një buxhet të tillë nuk është fare e thjeshtë. Kërkon përkushtim shumë të madh. Në atë kohë nuk e mendoja që programi në cilën unë po punoja dhe metodologjia e buxheteve të bazuar në politika do bëj pjesë e kuadrit të ri ligjor. Pra, u bë pjesë e ligjit më vonë. Në atë moment, askush nuk e mendonte dhe nuk e besonte se kontributi që programi DLDP po jepte do ishte një kontribut shumë i rëndësishëm për ligjin për financat vendore. Dhe kontributi që ne dham edhe më tej ishte mjaft i madh edhe për realizimin e akteve nënligjore, normalisht disa prej tyre, jo gjithë. Por një gjë mundem me thënë që edhe e them me plot gojë, që metodologjia dhe përqasja që ne kishim për sa i përket menaxhimit të financave vendore, do vazhdoj përsëri të trajnoj ekspertë të bashkive nëpërmjet shkollës administratës publike. Dhe këtu janë për ato rezultatet e prekshme që ndoshta unë kërkova në fillim. Kërkova në fillim kur e sfidova veten. Natyrisht që nuk mundem me thënë që i kena zgjidhur gjitha problemet. Me edhe mjaft probleme dhe mjaft sfida për bashkitë nga një anë edhe për kolegët e Ministrisë Financave nga ana tjetër. Me edhe mjaft sfida, por mundem me thënë që janë hedhur themele në cilët ata do të dinë ta vazhdojnë përpara këtë proces reformimit. Një nga sfidat që mbetet për bashkitë është ajo e përfshirjes së qytetarëve në politikë bërje. Bashkitë kanë problem, ose qytetarët kanë problem të përfshihen në këtë procese. Është një lloj marrëdhënie merr dhe jap, e konsideruar të tillë. Kështu e konsideruar me Bashkinë Shkodër kur filluam të ndërtojmë një instrument i cili vendos në hartë mënyrën se si bashkia po i shpenzon parat, por nga ana tjetër edhe tregon se cilat janë detyrimet që qytetarët kanë përkundrejt bashkisë. Kështu linja i instrumenti i transparencës buxhetore, cilin unë e kam për shumë zemër, dhe instrument të cilin të gjithë e lëvdojnë e më thojnë, sikur ta kishim dhe ne këtë. Edhe me këtë nuk mundem me thënë që i kemi zgjidhur gjithë problemet. Por ajo që di të them është se kemi hedhur një hap përpara për me fillu një dialog mes bashkive edhe qytetarëve. Tani më jepni kënaqësinë që të ftoj këtu para jush një ish kolege të DLDP-s, por edhe një partnere të DLDP-s së 7 viteve të fundit, kryetaren e Bashkisë Shkodrës, zonë Voltana Ademi. Mirëdita gjithëve. Elvini më ka zënë vendin mua tek rrugja që unë kisha tek DLDP-ja. Kjo është jashtë skenarit, po është e vërtetë. Edhe, në fakt, nga njërë dhe sot jem gjeluze, në fakt. Unë nuk jam financiere, sigur se Elvini, në fakt, nuk ka qenë në njëherë hobi im të merre me financat në përgjithësi, aq më tepër me financat vendore. Fillova të merresha me financat vendore para shumë vitesh, kur pata mundësinë, rastin, shansin të isha në kryetar e Bashkisë Shkodër. Edhe si njëri që përpiqet në fakt të thellohet, të hulumtoj, të brendësoj në imësi, u mora atëherë shumë edhe fillova të kuptoja çfarë do të thotë. Edhe ndoshta instinkti, por jo vetëm instinkti, më thoshte që në këtë hapësirë, ku merresh me financat ka shumë vend për të folur edhe për të diskutuar mbi çështjet që lidhen me abuzimin edhe me korrupsionin. Kuptoj që gjatë jetës time pastaj ndryshova, u largova nga administrata publike, jo si staf, kuptohet, por duke u bë pjesë e mbështetjes që DLDP-ja, pjesë e stafit DLDP-s, do t'jepte për pushtetin vendor. E kuptohet që duke marrë me financat vendore fillova të mësoj, të thellohem, të punoj më shumë, e mbi të gjitha fillova të përpiqem që të shpik vërtet, jo vetëm, kuptohet, iniciativa dhe incentiva që të mund të ndihmonin pushtetin vendor në menaxhimin më të mirë. Dhe ka qenë një proces
jo i lehtë. Unë kujtoj që tek Qinari është vendi ku ne i themi në Shkodër i mirënjohur aty ku është zyra e DLDP-s. Diskutonim gjatë me profesor Stefanin, që e kam diku këtu në sallë, edhe Valbona që na rrinte përballë, dhe ne si dy shkencëtar të vegjël që përpiqeshim që të diskutonim gjatë mbi çështje që lidhen me instrumentat e rinj që do të mund të, po themi, zbatonim në një menaxhim më të mirë vendor. E Valbona që na thoshte të dyve, me të vërtetë, do të mund të arrijmë ne, do të mund ta bëjmë ne këtë? A është e mundur që ta zhvillojmë ne këtë gjë? E megjithatë, mes dilemave, pyetjeve, diskutimeve për të zhvilluar instrumentat të rinj të menaxhimit në nivel vendor, ne kaluam përtej sfidave. E nga sfidat tek DLDP-ja, sfidat u përçuan tek Bashkia e Shkodër, që në fakt u shumëzuan më shumë dhe përballëbuan me disa çështje të tjera që në fakt lidheshin edhe me pengesa apo veprime penguese për të zbatuar ato instrumenta. E kam pasur këtë sfidë që para 4 vitesh dhe vazhdoj ta kem edhe sot. Nuk është se ka ndryshuar shumë. Kuptohet që veprimet penguese, sidomos në administratën vendore, janë jo të vogla, e ndoshta edhe nga bashkëpunëtorët e tu më të afërt, të cilët në fakt të kthejnë gishtin dhe të thonë, jeni Terezi, kaq shumë transparencë do bëjmë ne, do ja tregojmë gjithëve çfarë bëhet në Bashkinë Shkodër, do na sillni njerëz ta kontrollojnë për gjithçka që ne kemi këtu. Ky ka qenë një diskutim i vazhdueshëm, e megjithatë kur ndan mendjen, edhe beson që një instrument edhe një mundësi që t'jepet për me zhvillu diçka më mirë në aspektin e menaxhimit më të mirë, të shtyn për me ecë më përpara dhe kemi vazhduar ta bëjmë këtë, vazhdojmë ta bëjmë këtë edhe sot në Bashkinë Shkodër. Planifikimi buxhetor fatmesëm është një kështu emër shumë i madh, por prapa kësaj fjale ka një proces jo të lehtë që të çon drejt një synimi dhe një vizioni që nuk është 1 vjeçar, nuk është 2 vjeçar, është çik më gjatë. Është një mendësi pune që fillon nga leadershipi e duhet përçohet tek administrata publike, me do e mos, e duhet fillosh të programosh në një nivel më afatgjatë, duke pas një vizion, një strategji, një plan, një ëndër që ti përpiqesh që ta zhvillosh. E këtë ta jep pikrisht mendimi që ti do të mund të realizosh në të ardhmen me pavarësisht mundësive financiare që ke. Kur programon në nivel vendor, zakonisht, duke krahasuar atë çfarë bënim para 12 vitesh me atë që bëjmë sot në Bashkinë e Shkodrës, apo në nivelin vendor, ndryshon një qasje. Qasja është e tillë që nëse dikur më përpara ne kishim sa lekë dhe si do t'i shpenzojmë, kjo mënyra e punës tani, duke përdorur instrumente të tjerë financiar, të planifikimit, ne kam mësuar diçka tjetër që ne fillojmë fakt të mendojmë jo sa lekë kemi, por çfarë duhet të shpenzojmë, por çfarë duam të prodhojmë dhe si duam të arrijmë atje. E kuptohet që kjo është një mendësi pune që fillon thash tek drejtuesit e duhet përçohet tek administrata vendore. Kuptohet që gjatë këtij procesi ti programon hapat, programon mënyrën se si duhet të arrish, programon element për element, njësi për njësi, mënyrën e punës për të arritur atë. Kuptohet që në nivelin vendor sfida është prapë e madhe dhe përballë ke njerëz që duhet ta bëjnë të mundur dhe ta zbatojnë atë. E për leadershipin bëhet e vështirë, e sidomos, jo në nivelin teknik, por kur bëhet fjalë për me përfshi njerëzit. Pjesëmarrja qytetare është domosdoshme, ne duam të arrijmë dhe të bëjmë atë që është që duam, që kemi vizion bashkë me njerëzit në një nivel afatgjat, dhe duam të bëjmë atë vetëm, por duhet të kemi njerëz me vete. Prandaj pikërisht ky bashkëbisedimi dhe konsultimi qytetar sikurse njihet ndryshe, është i domosdoshëm, biles është pjesë e këtij ndryshimi që ti don me bën në nivelin vendor. E në këtë kontekst, sigurisht instrumentat që ne jemi përpjekur që të zhvillojmë me asistencën e huaj, kanë marrë në konsiderat pikërisht edhe këtë, angazhimin qytetar për me mujt me dhanë mendimin e vet, dhe për mu bashku në një qasje vizionare të gjithë atyre që duan ta drejtojnë dhe ta punojnë në nivelin vendor. Çfarë kemi realizuar ne përmes këtyre instrumentave financiare, sikurse njihet ndryshe, që është një element fakt shumë teknik. Ka shumë rëndësi që në nivelin vendor të matet puna. Edhe në këtë kontekst, sigurisht këto instrumente që kemi prodhuar ne kanë bërë të mundur që kur raportojmë, kur japim informacion, të mund të themi jo vetëm shifrat, ato raportoheshin më përpara, por të mund të themi për produktin, për atë që realizojmë. E diskutimi bëhet i rëndësishëm, jo vetëm në nivelin teknik, jo vetëm me qytetarët, por edhe aty ku merret vendimarrja. Edhe kur diskutojmë fakt në këshill, me shumë debate, kam ndonjë koleg të këshillit këtu,
ne diskutojmë në fakt çfarë po realizojmë me këto para, cilat janë produktet dhe cila është eficienca. Indikatorët e performancës është një ndër termat në fakt që përdoret shumë në Bashkinë e Shkodrës, me cilët ne në fakt po përpiqemi që të masim eficiencën e asaj që bëjmë, në krahasimisht me një vit më përpara apo me institucione të tjera të ngjashme me të cilat ne mund të krahasohemi. E kuptohet që instrumentat të tillë na kanë dhënë mundësinë për me e bët mundër këtë e për me e zhvillu si një mundësi të mirë për me urrit. Kuptohet që përveç pengesave që ne kemi, që janë burokraci, janë fakti që ne shpesh s'kemi mundësi që të përdorim fondet tona të lira, ashtu sikur se duam për një sër burokraci që lidhen fakt, sidomos me marrëdhënien me Ministrinë e Financave, franin e pash diku, kemi e pash diku, është sigur që e pash diku, ka dhe një pengesat më të mëdha janë në nivelin vendor, sidomos kur me punonjësit. Ata që në fakt shpesh janë të ngurtë dhe kanë vështirë që të ndryshojnë, qoftë mentalitetin, por edhe mënyrën e punës. Edhe kjo vazhdon të jetë fakt një ndër pengesat më të mëdha që vazhdoj të kemi edhe sot në Bashkinë e Shkodrës, e që lidhet më shumë sidomos me të bërit transparencin pasqyrë që gjithçka që çfarë ndodh në Bashkinë e Shkodrës. E përmendi Elvini më përpara, sigurisht, ne jemi ndër bashkitë fakt që jemi premiuar për këtë nga shumë organizata të cilat e kanë vlerësuar si një instrument, por përsëri kjo vazhdon të jetë një sfidë shumë e madhe kur bëhet fjalë qoftë për planifikimin, për kontrollin e monitorimin e raportimin. Sigurisht, kjo prodhon edhe kritik. Edhe ka në fakt kritik në Shkodër, ka kritik nga qytetarë, të cilët në fakt thonë, për çfarë po i harxhoni këto para, pse ka shumë para për të bërë këtë? Nga njëra anë mërzitesh, sa është normale, por nga ana tjetër ka një gëzim apo një sensacion pozitiv, nëse mund ta them kështu, se unë nganjëherë them unë kam arritur diçka, po. Njerëzit në Shkodër dinë sa është buxheti i Bashkisë Shkodër, sa para kemi në dispozicion dhe çfarë do të realizojmë me këto para. E kuptohet që edhe kjo është një ndryshim shumë i madh, thelbësor, që në fakt mundsohet në sajt të këtij instrumentit me cilën ne punojmë, që e kemi bërë të mundur në sajt të një asistence që ne kemi pasur në Bashkinë e Shkodrës, por jo vetëm gjatë gjithë procesit në pushtetin vendor. Në këtë kontekst, sistemi në fakt që kemi ndërtuar e bën detyrueshme punën e pastër. Nuk ka mundësi me bërë shumë numra, thonë në Shkodër, pra shumë dredha. Dhe është e sigurt që ato kanalet e zbatimit të asaj pune që ne kemi planifikuar ndodh përmes një procesi të rregulluar normativ e arrin në fund duke përmbush pikërisht atë vizion dhe ato hapa që ne kishim planifikuar në nivelin lokal në terma afatgjat apo edhe afatshkurt. Kuptohet që sot unë mendoj që ka shumë për me bë. Nuk kemi arritur të aprofundojmë nëse mund të themi për një instrument, për një punë të konsoliduar në nivelin vendor. Nuk është e thjeshtë, është e vështirë. Megjithatë, unë mendoj në fund që asistenca ka qenë e mirë, është shumë e mirë, është ekselente. Megjithatë, në fund unë mendoj që ne shqiptarët duhet ta bëjmë vetë dhe duhet ta vazhdojmë vetë procesin. Në nivel vendor, shumë e rëndësishme është që stafi të qëndrojë aty, edhe të vazhdojë ta mbartë këtë eksperiencë në vazhdimsi. Kjo është masë e rëndësishme, sepse nganjëherë ekziston një këndjesie sikur një gjë që ke ndërtu do të bie, do të thyet, do të shkërmoqet më njëherë. E kuptoj që e mendoj që në këtë kontekst kjo ka shumë rëndësi që këto instrumenta, pikërisht kjo risi, që DLDP-ja ka sjellur në nivelin vendor të mund të ketë një vijimësi pikërisht nga vetë ne që punojmë në nivelin vendor, nga kryetarët e bashkive por edhe nga stafet. Unë nganjëherë kur kthehem në historinë e 4 viteve, i them vetes kam ndonjë peng apo jo. Gjatë këtij procesi sigurisht e nisa te korrupsioni, po duhet ta vazhdoj të kthehem prapë aty. Shpesh mendoj që një ndër pengjet që kam është që ndokuj që për cilën unë kam pas ndonjë dyshim për përfshirjen në korrupsion i kam dhënë një mundësi të dytë. Dhe arsyeja ka qenë pikërisht kjo sepse besoja që sistemi, në këtë rast një instrument, një mënyrë pune, një mekanizëm me radhë, do të mundësonte pikërisht këtë, që t'i bënte njerëzit që të punojnë ndryshe. Sot pas 4 vitesh mendoj që sistemi nuk të ndihmon nëse ti vetë si staf, si drejtues nuk e bën pjesë tënde dhe nuk e beson. Gjithmonë mësohet nga gabimet. Unë mendoj që ajo çfarë ne kemi mundur të bëjmë në Bashkinë e Shkodrës është pozitive, është e mirë, është një shembull pozitiv. Me të gjitha bashkia jonë është një bashki pa borxhe. Ne kemi arritur që të performojmë më mirë. Përpiqemi që të menaxhojmë paratë publike mirë. Përpiqemi që me
para që mbledhim të mbulojmë tarifat për disa shërbime, kostot për disa shërbime përmes tarifave që ne mbledhim, nga ana tjetër një ndër gjërat që ne kemi bërë të mundur dhe për cilën ne krenohemi, e kemi bërë kryefjalë të punës tonë, është pikërisht transparenca. Transparenca me të cilën ne përpiqemi që në punën e përditshme, por jo vetëm, të informojmë, të raportojmë mbi të gjitha, të ndërtojmë bazuar në një sistem që ne kemi përpjekur të ndërtojmë, që lidhet edhe me menaxhimin e mirë të financave publike. Falenderoj DLDP-n, falenderoj të gjithë ata që kanë punuar, me cilët unë kam punuar, e sidomos do të më mungoj, e do vazhdoj të vlashen ku e la më përpara, kur po pinim kafe jashtë, dhe kjo është jashtë skenari, unë i thash urimi mirë për të gjithë miqtë e mi, edhe kolegët e mi është që hajde të bëjmë një DLDP shqiptare, se ndoshta ja vlen që mbi atë DLDP të gjelbër të mund të ndërtojmë diçka të mirë, sepse është një kur i mirë i hedhur në Shqipëri. Faleminderit, shumë faleminderit. Të gjithë kemi dëgjuar shprehjen "ky vend nuk bëhet". Përvoja e qeverisë vendore na tregon një aspekt të rëndësishëm në lidhje me këtë. Të gjithë e njohim kubin magjik dhe se sa përpjekje duhen për t'i plotësuar ngjyrat në çdo faqe. E njëjta gjë ndodh edhe me financat lokale publike. Kur nis të formosh kubin, bëhet një rrëmujë e madhe dhe nuk di më si t'ja bësh. Fillimisht mendon të plotësosh njërin faqe të kubit, më pas 2 një herësh dhe më pas kupton që ke ngecur dhe duhet të marrësh frymë thellë. Kjo pak a shumë ndodhi edhe me pushtetin vendor. Me mbështetjen e programit për decentralizim dhe zhvillim lokal DLDP, në disa njësi vendore u punua për planifikimin strategjik. Nisur nga kjo, lindi nevoja për planifikimin afatmesëm të buxhetit të këtyre njësive. Për këtë qëllim u artua një metodologji që lidh planifikimin strategjik me proceset e buxhetimit. Pas reformës administrative territoriale, ndërlidhja dhe brëndësimi i aspekteve të shumta të këtij planifikimi rezultoi një sfidë e vërtet për bashkitë. Kjo reformë krijoi një realitet të ri financiar në qeverisjen vendore, çka gjithashtu riformuloi tërësisht konceptimin e menaxhimit të financave publike në nivel lokal. DLDP propozoi zhvillimin e një instrumenti të ri, të quajtur Instrumenti i Planifikimit Financiar. Ligji për financat vendore disiplinoi punën e bashkive drejt menaxhimit më të mirë të financave të veta. Ligji siguron edhe përfshirjen e Këshillit Vendor të qytetarëve në proceset e buxhetimit. Kështu krijohen kushtet që të gjithë aktorët të ushtrojnë përgjegjësitë e tyre përmes platformave të konsultimit, duke rritur besueshmërinë dhe nxitur luftën kundër informalitetit. Për më tepër, institucionet dhe qytetarët mund të informohen edhe në kohë reale mbi çështje kyç, si taksat, buxheti, planet e bashkisë. Gjatë viteve të fundit, mbi 18.000 qytetarë janë informuar përmes platformave të nxitura nga DLDP. Zbatimi i ligjit jo vetëm rrit transparencën e bashkive, por edhe i bën ato më të qëndrueshme. Plotësimi i ciklit të financave vendore i bën bashkitë më të forta. Duke performuar më mirë dhe duke u shërbyer më mirë qytetarëve, ky vend bëhet. Decentralizimi dhe zhvillimi vendor DLDP, një program i Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, SDC, zbatuar nga Helveta Swiss Intercooperation. Erdi, dhe kjo të gjithë erdi. E të vendor sa dekuroj se ka qenë fillimi në DLDP, paktën për mua. Ka qenë sidomos një nga këto aktivitetet teknike, ka qenë në Shëngjin, ditë e ftohtë dimri, 15 staf e IT të bashkive partnere, flinin gjumë gjithë, të stampuar në fytyrë ato që prap njëjtat gjëra që do dëgjojmë. Dhe ka qenë një trajnues, nuk jam mbaj mend me emrin, po ka qenë nga Shkodra dhe ai. Edhe duke parë situatën, fillon dhe ju shpjegon pse ishin aty duke ju treguar ditën e 10 vjetorit të birit, i cili pasi shuan qirit e ngre kokën nga jati dhe e pyet: "O babi, kur më ke downloaduar ti mua?" Është për të qeshur dhe për të isha kave, në fakt kjo është gjenerata për cilën ne nuk kemi të përgatitur sot, që t'i përshtatemi. Dhe në fakt ne nuk kemi të përgatitur t'i përshtatemi as vetë teknologjisë për nevojat tona. Aqsa teknologjia sot ka filluar të flasë mes vetes dhe të na lejë neve komplet jashtë loje. Por ky sigurisht është një diskutim komplet tjetër, shumë i madh dhe nuk i përket kësaj dite. Por nisur nga ish-gënjimi ditëve të para, ishte dhe filloi dhe ngacmimi për ne për të parë se çfarë duhet kërkojmë. Pas disa kohësh ne kuptuam që nuk duhet kërkojmë teknologjinë e fundur, mekanizmat më të fundur, vetëm e vetëm që t'i përshtatemi trendit të qeverisjes së mirë elektronike, që prodhon statistika pafund që atij qytetarit në fund ditës nuk i duhen fare. Kuptuam se duhet bënim komplet kundërtë, dhe atë bëm. Nxorëm sipërfaqe nevojat e komunitetit. Çfarë shërbimesh bazike ka nevojë komuniteti? Cilat janë ato shërbimet që ata kanë nevojë, që në fund të ditës është një dokument, është një letër për secilin për ne.
por që në fakt kushton kohë, para, e sidomos nerva. Gjithë nga ne, nuk ka njëri besoj që nuk e ka provuar. Edhe në anën tjetër, ta risht kuptosh mundësit dhe sidomos mundësit e administratës për të ofruar këtë shërbime që në fakt e kanë detyrim ligjor për ta bërë. Dhe gjitha kjo e vendosur një kontekst të reformës territoriale ishte njësoj si të shifje peshkun pa ujë. Sot, nëse e kthejmë gjithë ne që kemi punuar të paktën në këtë projekt, nëse e kthejmë kokën pas, themi me bindje që kjo sfidë përveç nesh që kemi qenë inspirues dhe mbështetës, ka qenë më tepër për ata që pretendojnë që bëjnë shkencë me teknologjinë, sepse nuk duhet të fokusoheshin ai shumë të zhvillonin programin, sesa të përgjigjeshin ca pyetjeve shumë të çuditshme, si për shembull, si ta ndërtosh atë rrugën virtuale ligjore për të parë se kush duhet bëj çfarë. Si ta bindësh kryetaren e bashkisë që të ofrosh një shërbime digjitale në kohë reale, nuk të largon nga qytetari sepse nuk e ke më mbrapa derës, përkundërzi. Si ta bësh administratën vendore të këtij kryetari që të besojë tek aplikimi i teknologjisë, dhe kur kthen ti kokën mos të shoh kështu që ti e ke në Terezi se vjen nga Tirana, e merr kompjuterin e çon në shtëpi, ku në fakt ka raste s'ka as drita jo me internet. Si të çosh internetin në matsukull të matit, ku kryetari i bashkisë matë që ndodhet sot e di shumë mirë që nuk ka pasur kur një zyrë komune, as val interneti, as val celulare. Sot, në matsukull të matit ka shërbime digitalizuara administrative. E si të bësh shumë e shumë gjëra tjera që në fakt japin shumë adrenalin. Për t'i rënë shkurt, pak a shumë kjo ka qenë eksperienca ime me ndërtimin dhe krijimin e zyrave të integruara me një ndalesë që ne njohim me konceptin one stop shop. Por që nuk ka filluar me historinë që thash unë, është një rrugtim shumë i gjatë, ka filluar në një kohë shumë më kritike, shumë më të vështirë. Por që këtu mund ta sjell vetëm një person që përfaqëson një nga partnerët që kanë ndjekur gjithë të rrugtim që në fillimet e veta. Ka parë gjithë sukseset, bashkëpunimin, është përfitues i gjithë këtij bashkëpunimi. Më lejoni që të ftoj këtu dhe ta mirëpresim së bashku zotin Arben Gjuraj, ish kryetari i komunës Tajç dhe sot nën kryetari i bashkisë Shkodër. Mirdita. Dajqi, një ish komunë e Shkodrës, me rreth 8.000 banor, me një shkallë mjaft të lartë emigrimi, ku ndërgjegja qytetare kishte ecur më shpejt edhe se sa vetë administrata lokale. Kur unë kam fillu punë në Dajq, ka qenë viti 2000 si kryetari i komunës atje, dhe ishin vetëm 15 veta stafi komunës. Ishte një periudhë ku gjithnjë më tepër kërkohej komunikim tjetër shumë më dinamik me qytetarët, një periudhë ku informacionet në mënyrë dërsjell duhet të shkëmbeshin me qytetarët, ku nevoja për regjistrimin e përditshëm të kërkesave dhe të ankesave të qytetarëve, por mbi të gjitha adresimi problematika dhe zgjidhja e tyre ishte prezente, ishte e pritshme. Koha rrillte pa sjellë në një ndryshim të madh. Shpesh kisha mendu cilit mund të ishte mjeti që mund të sjellë ndryshimin në marrëdhënien administrat publik. Por asnjëherë nuk kisha dyshuar se do të ishte shumë më lehtë të ndryshonim sjelljen e një administrate, kuptohet një numër i vogël njerëzish, të cilët më tepër kishin dëshirë se sa kur ajo, përballë një komuniteti tradicional, por i qelur dhe bashkëpunues. Kështu që erdhi zyra me një ndalesë. Që t'jemi sinqert, zyrën me një ndalesë e kisha mendu si një sfidë më tepër për administratën, për një administratë e cila duhet guxon të ndryshon të sjelljen e saj, përballë një komuniteti që prit të ndryshim. Ndodhi një përmbysje e madhe, perde të ranë. Në fakt, zyrat e dikurshme të administratës, disa zyra pa dritë, u kthyn në një holl të këndshëm, në një holl i cili bani që administrata ta merrte punën me mjaft dëshirë, por atëherë me shumë seriozitet për shkak se volumi i informacione, volumi i punës u rrit mjaft. Por njëkohësisht u arrit që edhe drejtuesve t'u jepë një instrument që të kontrollonin punën e administratës. Takime, debate, trajnime, vizita, shkëmbime, përvoja, shpolli desh, zunve. Në fakt, ndryshoj pamja, po ndryshoj edhe mrendia.
tashmaj administrata vogël vinte më dinjitare për balë komunitetit, në përmushjen e përgjegjësive të veta, për informimin e publikut, po edhe për ofrimin e shërbimeve kryesore. Sigurisht që ne e realizuam zyrën minales, por sfida të mëdha ishin përpara nesh. Një prej këtyre sfidave kujtoj që kemi pas pajisjen e qytetarëve me dokumente identifikimit, po ashtu edhe menaxhimi i përmytjeve që kanë qenë të vazhdueshme në këtë ish komun. Dhe zyra minales kishte qenë zgjidhja më e mirë, kishte qenë kaq e domosdoshme sa nuk mund ta them dot. Kuptova se kishim arrit diçka, por diçka që duhet mbrojtur. Duhet mbrojtur nga ideja se kjo zyra jonë do të zgjidhte gjitha problemet si me shkop magjik. Duhet të mbrojtur që mos të kthehej në një instrument që harxhon të kohë më tepër se sa ta kursente atë. Duhet mbrojtur që mos të kthehej në pengesë, por në fakt ta leçonte komunikimin me qytetarët. Mos ta largonte nga qytetari, por ta sillte qytetarin më afër dhe ta përfshinte atë. Sot them, mendoj, jam i bindur se zyrat me inales duhet të regjistrojnë pjesën më të madhe të informacioneve, po ashtu duhet të ofrojnë edhe shërbime, të cilat duhet mbeten gjithmonë në memorien institucionale. Ndërsa volumi i madh i punëve sigurisht do të kryhet nga zyrat, cilat ne i quajmë back office. Po korrupsionin. A uli zyra me ndales korrupsionin? Në fakt në një farë mënyrë po. Por ky nuk ishte një instrument, nuk ishte një mjet për të ulur në korrupsionin. Ky ishte një mjet që do të na ndihmonte ne për të rritur dinamikën e komunikimit me qytetarët. Një mjet i cili do të na ndihmonte ne të profilizonim problemet në grup problemesh, shërbimet në grup shërbimesh, problemet cilat më pas do t'i ndisnin, do t'i zgjidhnin, sigurisht mas shqyrtimit, zyra apo sektorët e tjerë të administratës së bashkisë. Mas reformës territoriale, kuptuam se ne në fakt kishim bërë hapin e duhur me zyrën me ndales. Por një hap që duhet çojë me tej. Këto zyra duhet të integroheshin me zyrat si motra që sigurisht me idenë që të lidheshin pastaj me një administrat të fortë, le të themi, një administrat solide. Sot zyra me ndales në Dajç mund të konsiderohet në kontekstin shqiptar si një sukses. Por në të vërtet ajo duhet kthehet në një rutinë të punës së përditshme të administratave. Administrata lokale në mënyrë të vazhdueshme nuk duhet lodhët kurrë se përdorin këtë instrument. Në dobi të vet, të punës vet, po edhe në dobi të qytetarëve. Nuk duhet lodhët duke kërkuar që këtë model që jep mundësi të dokumentash, të regjistrosh gjithë informacionin, le të themi, dhe këtë model ta përdori për t'i ofruar qytetarëve shërbime në një kohë sa më të mirë dhe me cilësinë që duhet. Në fakt, përmirësimi dhe standardizimi i shërbimeve, kryesisht ato që kanë të bëjnë me informimin e publikut, për zyrat me ndales mbetet ende një nevojë. Unë ju falenderoj shumë. Sa herë kemi dëgjuar të thuhet nga njëra zyrë në tjetrën pa mbaruar punë. Prandaj qytetarët janë të lodhur me burokracitë e administratës. Në fakt jo gjithmonë është kështu. Ermiri është një student 21 vjeçar që jeton në Graz të Austrisë. Për të përfituar bursë, atij nevojitet një vërtetim familjar nga Bashkia Shkodër. Tashmë mjafton që këtë shërbim ta kërkoj pranë zyrës së integruar me një ndalesë. Reforma territoriale përcakton ofrimin e të gjitha shërbimeve administrative përmes kësaj njësie. Për të kuptuar si arritëm deri këtu, na duhet të kthehemi pas në kohë. Në 2006, komuna Dajç ishte e para që u mbështet nga DLDP për të ngritur një zyrë me një ndalesë, me synimin për t'i mbështetur qytetarët me informacion dhe shërbime të tjera. Ekzistenca e një sistemi të qëndërzuar informacioni me një ndalesë në një zonë periferike si komuna e Dajçit
U bë një burim i çmuar informacioni për qeverinë qendrore gjatë menaxhimit të situatës së përmbytjeve në vitin 2009. Që për asaj kohe u mbështet fort si model, u miratuan ligje për t'u zbatuar si reformë e qeverisë qendrore për bashkitë. Sistemet e integruara të zyrave me një ndalesë funksionojnë në disa bashki, ku ato të mbështetura nga DLDP janë shembuj përfaqësues dhe i gjejnë vlerësimin e qytetarëve. Ndërkohë, ka ende shumë që funksionojnë sipas sistemit vjetër. Me burimet e nevojshme, ky model funksional duhet të jetë zgjedhja e dur edhe për bashkitë e tjera, për të ofruar shërbime cilësore për qytetarët. Decentralizimi dhe zhvillimi vendor DLDP, një program i Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, SDC, zbatuar nga Helveta Swiss Intercooperation. Përshëndetje gjithëve. Ne këtu jemi tek salla Arturbina dhe në fakt po më shkotën mend të them që ju gjithë jeni turbina që gjeneroni energji për mbështetjen e qeverisë vendore. Për këtë ju falenderoj gjithë. Nuk më shkotën mend nga kur se pas 30 vitesh që një student i energjetikës do vija përsëri në këtë vend ku përpara bëja provat e laboratorit, për shembull punët e laboratorit për energjetikën, për hidraulikën. Dhe direkt më shkotën mendja atë shembull që solli Jensi për sjell dinamike nëpërmjet rrjedhjes ujit nga zonat e larta drejt liçeneve. Natyrisht më rrin shumë mirë fakti që uji rrjedh turbina e cila prodhon energji me faktin e gratë në politikë natyrisht kanë për të sjellë energji dhe duhet një turbinë dhe turbina në këtë rast për mua ka qenë DLDP-ja. Unë i përfshirë në projektet për mbështetjen e grave të rrjetet grave këshilltare dhe nëpërmjet rrjetet grave në politikë, kam ofruar skema trajnimit dhe kurse trajnimit për rritje kapacitetet të zonjave. Dhe natyrisht rezultate ka pasur dhe kanë qenë të menjëhershme, pasi nëpërmjet kësaj gratë këshilltare morën në dorë dhe bën buxhetet dhe paketat fiskale më njerëzore, më me ngjyrë. Ato lehtësuan barrën fiskale për kry familjarët e vetme, për kry familjarët në zonave rurale e tjerë, duke adresuar dhe shpenzimet në funksionet e cilët ishin në mbështetje të grave. Natyrisht nuk ka qenë thjesht. Unë do të them se pas reformës së territorit, gratë këshilltarë përbën 34% të grave në përgjithësi, të këshilltarëve në përgjithësi. Dhe kjo, që thuash, është një sfidë në vete, por natyrisht është një investim që ja vlete. Dhe të punosh me qeverisën vendore, ju e dini të gjithë, e dinë gjithë partnerët, e gjithë ekspertët, është e vështirë, nuk është diçka thjesht. Pasi duhet të parafrazoj një poetin tonë kombëtar, Adil Shfishën, që thotë, shqiptarët, kur me punë, gjithmonë pa nge. Natyrisht, u bën skema e trajnimit të gjithë me radhë dhe në këto sfida, në këto arritje, por në sfida që do kemi më mrapa, në sfida që do të adresohen, ne kemi pas edhe kampionët. Zonës të trim lejoni, në këtë prezantim tim të shkurt për sa përket këtij programi, të ftoj Florën, Eglantinën dhe Nadiren për të prezantuar këta sasa. Përshëndetje gjithëve, unë jam Flora, vi nga Rrugiku, kam lind dhe rrit, jam banuese në Rrugë, në profesion jam juriste, kam qenë sportiste, kam qenë trajnere futbolli, gocash mas e njërisi. Vi nga një qytet i bukur, shumë i pastër, shumë punëtor, një qytet me 8100 banor. Megjithatë më desh një kohë gjatë, gati 20 vite, sepse përfshirja ime në ato politikën e vogël lokale ishte që në 91-shin. Më duheshin 20 vite për të gjetur motivin brenda vetes se ku jam unë, si mund të jem në vendimarrjen lokale. Ishte një ftesë nga DLDP-ja dhe unë u gjenda aty. Në zgjedhjet vendore të 2011-s mora guximin dhe mbase grupimi im politik me mbështetjen e DLDP-s më kandidoi për antare Këshillit Bashkiak. Pata një fat, jo vetëm se dola kandidate, por pata fatin e mirë, unë u zgjolla kryetare e Këshillit Bashkiak të Rrugikut. Një këshill bashkiak me 17 antar, ku shumica sigurisht ishin burra me mentalitet mjërditor, burra që nuk ishin në gjendje
ose nuk e perceptonin atë idenë që duheshe një gru, një zonjë për t'i drejtuar në mbledhjet e këshillit. Ka që ishte ajo, dhe unë vazhdova. E kthej kokën pas në kohë, dhe shoh përballë Valbona Karakaqin që për mua ishte frymëzimi im. Flor, ti je këtu. Kaq ke nga ne, tani vazhdo përpara. Në një perspektiv të qytetit, shfaloshi përpara vetes tënde, diçka e madhe, e madhërishme, diçka që ti do drejtoj një mbledhje këshilli, s'kishim përvojë, nuk ka shkollë për qenë kryetar këshilli, nuk ka shkollë për qenë këshilltare, dhe DLDP-ja më thoshte vazhdo Flor. Shiko ato që ti ke në komunitet. Ishi një këshill model dhe unë mendoj që zonjat gratë në këshill, në vendimarrje janë shumë korrekte, janë të pakorruptueshme, e para, janë shumë sensible ndaj qytetarëve të vet, dinë në çdo detaj ku ju dhem dhe ku ka probleme për qytetin, dhe mbi të gjitha ato vendimarrjet nuk i marrin thjesht në një tavolinë, a dash të ofendoj dikë lokali apo në një tavolinë paskujintash, janë ato që drejtojnë me zemër të hapur dhe përpara publikut vet. Unë e njoh Rrugën sepse kam lind dhe jam rrit nga hyrja e qytetit, duke qenë si një pjesë e madhe nga ju e kanë vizitu, deri në Majën e Veles, e the Majën e Veles sepse është një zonë turistike, me shumë probleme, me shumë halë, kaq. Mbidhet këshilli dhe ne do merrnim vendimarrjen. Cila ishte sfida jone e parë? Sepse në një vendimarrje, sigurisht, këshilli ka përgjegjësinë e vet. Është shumë e vështirë që brenda forcës tënde politike, brenda një lobimi dhe një këshilli, një bashkie të një grupimi tënd, ti të ndjehesh e barabartë, se nga disa herë se ngren dot zërin, nuk kundërshton, duhet pyesh urdhrat, nuk pyet dhe gjitha këto se përpara ke një publik, ke një qytetari, je nën, je grua, je zonjë, je mësuese, dhe të gjitha këto ne i bëm me sforco. Pse i them këto? Sepse ishim 4 gra këshilltare në Mirdit, në Rrugë, faktikisht, dhe ne pam aty ku dhimte më shumë, qerdet, kopshte, pimi, lishtet, gjilbrimi, ndarja e bursave, me qenë se deri atëhere unë e mendoja dhe ne mendonim që s'kishte të drejtë. Ku jam unë këtu? Krijimi i rrjetit të grave, fuqizimi i grave këshilltare, 2011 në përqasi me trajnime, me lobime, me mësime, me njohje, me eksperienca, me shumë gra këshilltare. Fillimisht ishin 2 qarqe, Shkodra dhe Lesha, pastaj u shtuam me Durrës, me Kukës dhe Dibër. Aty është një shkollë e madhe. DLDP-ja më mësoi që unë duhet isha këtu, duhet isha pjesë e një vendimarrje nëpërmjet trajnimeve të shumta. Ishte trajnimi i parë dhe kërkesa e parë e imja personale në një vizitë në Kosovë. U ftuam për të dhënë eksperjenca dhe për të marrë eksperjenca. Paraqitet përpara nesh një program dhe mes dilemës në një fondi që DLDP-ja i akordonte Bashkisë Rrugë, unë kisha 2 qëllime. E para, një fushë topi, sepse unë isha trajnerja futbollit të vajzave dhe nuk ekzistonte, dhe mes dilemës tjetër ishte ajo pjesa e kancerit të gjirit, ekzaminimin e kancerit të gjirit, sepse qyteti Rrugët, për arsyet e veta, ishte i prekur nga ky fenomen. Unë guxova, aplikova, fitova, falë mbështetjes Valbonës, dhe ne fituam atë projekt. Sot do të jetë shumë e thjeshtë, por në 2013 ishte shumë e vështirë të zgjidhje 300 gra nga qyteti Rrugët e t'i sillesh çdo ditë në Tiranë, të mirë organizuara për 4 ditë, në kohë rekord, ne na duheshe që gjithë dokumentacionin ta dorëzonim dhe tek spitali dhe tek DLDP-ja për të qenë edhe ne korrekt. Kemi trokitur der në der, jo vetëm unë, ne ishim 4 zonja këshilltare, mbaroi gjithçka me sukses, ishte një përqasje ndryshe. Si u ndjem ne? Ne ishim ato gratë e zonja të zyrave, ne ishim ato gratë e zonja shtëpijake, por ne ishim dhe ato nënat e mira, apo të zonjat e mira që e dinim që ku dhem në qytetin tim. Rritja e cilësisë dhe shërbimeve komunitetit. Erdhi pastaj me përqasje të tjera dhe ne personalisht, unë si Flor, kërkoja sfida
tjera për qytetarët e mia, pra të zonja, jo pse nuk ishin të përfshira në politikën lokale, por nuk e kishin hapësirën e duhur për të përballë dhe për të qenë aty ku kishin vendin e vet. Ditë them këtë që mbas një sfide triumfuese, të gjitha ne si zonja, si gratë Rrugët, mas luftës dhe punës madhe që bëm për ekzaminimin dhe sensibilizimin e kancerit të gjirit, vazhduan projekte të tjera dhe këto projekte ishin thjesht të gjitha zonjat, çdo 8 mars, po në 8 vite, çdo Krishtlindje, po në 8 vite, ne të organizonim në mënyrë pa bindje politike, të favorizoni qenëmja në këshill, të favorizoni qenëmja kryetare këshilli, ne bënim atë pjesën e lobimit, si kur thjesht të dalim për një kafe dhe kemi bërë gjëra model për qytetin tonë. 2015 pastaj, me reformën territoriale, unë mendoj, u hapën hapësira, u krijuan hapësira të tjera, për zonja të tjera, sepse dhe puna e madhe e DLDP-s për organizimin dhe vlerësimin e gruas, për trajnimin e grave, kishte vlerën e vet. E megjithatë, unë mendoj në zona rurale, në zonën nga unë vi, nuk është se ne kishim në jurisi. 5 gra ishim para 2015-ës dhe po aq jemi edhe pas 2015-ës. Atë që dua të them unë këtë është, ku jeti Florë? Unë sot kam marrë frikën, kam vrarë frikën, nuk kam më atë ndjenjen e mentalitetit dhe them kaq. Unë dua të jem aty ku kam mundësi të jap kontributin tim. Dhe kontributi im është gjithë mbështetja e grave për gratë. Ajo që ka dua të kërkoj, dhe dua të them me bindje, nëse këtu ka dhe kryetari i bashkisë, njerëz të përkushtuar të pushtetit vendor, do të ishte mirë që në përqasjen e re, në ndarjen e re territoriale, ne jemi shumë pak gra, edhe ajo pjesa e lobimit gra për gratë, jo se nuk ka potenciale, po ne jemi vetëm 2 zonja, 2 gra jemi në gjithë bashkitë e veriut, kryetare ose administratore të njësive administrative. Kush nga ju mund të më thotë se gjitha këto gra dhe zonja të mrekullueshme që u tranun nga DLDP-ja nuk janë në gjendje të afta për të përballuar një sfidë të tillë. Më falni se unë kam pak emocione për arsye shëndetësore. Dhe gjitha kjo më sjell përpara jush për të bërë një prezantim të shkurt për qytetin nga unë vi, për atë sfidën e madhe të grave në zonat rurale, për atë mbështetjen që një qytet të jep nëse ti punon, dhe sfundi, unë dua të them, besoj që kam folë për Rrugën, kam një falenderim për DLDP-n, kam një mirënjohje të madhe për Valbonën, dhe për zonjat e tjera, unë jam Flora dhe kjo. Faleminderit. Mirdita gjithve, fakt nuk e kam hiç të lehtë të flas pas Florës, që ishte një model frymëzimi edhe falenderoj, as pas Antikës, që me gjithë sfidat që ndau me ne, ishte dhe ajo shumë frymëzuese. Pa dyshim, duke dëgjuar të mënyrë përmbyllje të programit të DLDP-s, mendoj që është mënyra më e bukur dhe më spektakolare për të qenë gjithë bashkë, për të reflektuar, për të ndarë përvoja, për të bërë frymëzues dhe për projekte tjera. Dhe i gjeja vete në pjesëza të veçanta të bashkëpunimit që kam pasur në nivelet ndryshme me DLDP-n dhe jam shumë mirënjohëse. Tash kisha emocione kur foli Antika dhe Flora, pa dyshim, edhe kur foli Nertili. Kështu që e gjeja pa dyshim me vënd base të flisja për disa çështje. Po jam i kënaqur që kam mundësinë edhe të flas për një çështje që kam shumë për zemër, për pjesëmarrjen e grave në politikë. E thash më shumë se sa folën parafolset, nuk mund të them unë. Por dua të them që në gjithë këto vite pune, qoftë në shoqërinë civile apo në universitet, po dhe këto 10 vite në politikë, mendoj që rjeti grave në politikë është një nga projektet apo nismat më të bukura. I jep një model frymëzues edhe ne të parlamentit apo të politikave në nivel qendror. Rjeti grave në politik, i krijuar nga gratë këshilltare, të cilat nuk ka nevojë të përmendin fare partitë politike, ju e dëgjuat Florën, as kërkun nuk përmendi partinë politike e zonjave që janë anëtarë të Këshillit Bashkiak,
po tregoj për nismat që ato kanë ndërmarrë, pikërisht sepse ato përkujdesen për komunitetin dhe duan të bëjnë më të mirën për ta. Dhe them që rjeti i grave në politik është mënyra më e bukur për të treguar që jemi bashkë në gratë, për të bërë gjëra të cilat janë më të rëndësishme shpeshherë edhe se sa politika, mirëqenia e qytetarëve. Çfarë mund të bëjmë ne për qytetarët duke qenë sa më afër atyre, duke ofruar shërbime më të mira, po pse jo, edhe duke qenë model frymëzimi edhe për të rinë dhe për të rejat që duan të jenë pjesë e politikës. Është gjithashtu edhe një mënyrë për të ushtruar presion, për të treguar që ne gratë jemi jo vetëm numra, kemi potencialet tona, kemi kontributet tona, vim me një background të caktuar në politikë. Asnjëra nga ne nuk e ka filluar jetën kur ka hyrë në politikë, as në Këshillin Bashkiak, as në parlament. Secila vjen me një përvojë të saj, me një background të saj, dhe mundohet që aty, në Këshillin Bashkiak, po kështu dhe në parlament, të bëj më të mirën, të ofroj më të mirën. Dhe them që duke treguar që jemi bashk, i japim një model shumë të mirë politikës shqiptare dhe tregojmë që kur është fjala për interesin e qytetarëve, nismat që ndërmarrim kanë efekt të jashtëzakonshëm tek këta qytetarë, sidomos te grupet e njerëzve në nevojë. Më vjen shumë mirë të them, mbase nuk u përmendën gjitha këtu, që nismat e grave këshilltare në Këshillat Bashkiak, e aleancës së grave këshilltare në të gjitha bashkitë thuajse, kanë dhënë impakt të jashtëzakonshëm përmes nismave të vogla në Dukje, u përmendën bursat, u përmendën nismat për familja, po grupe në nevojë, dhe them që kanë qenë tregues më i mirë pse duhet të jenë gratë në politikë. Pse duhet që ato të përbëjnë 50% të këshillave bashkiake, pse duhet të jenë në parlament, pse duhet të jenë kryetare bashkie, pse duhen mbështetur gratë në politikë, sepse vërtet i kalojnë kufijtë e politikës dhe mundohen të ndërmarrin nisma në ndihmë të komunitetit. Gjatë periudhës 2013-2017, si ministre e zhvillimit urban, kisha mundësinë të punoja me të gjithë kryetarët e bashkive. Dhe sigurisht ka qenë një përvojë sfiduese dhe jam munduar fort të bashkëpunoj me gjithë me ta. Por dua të veçoj zonjat që drejtojnë bashkitë për projektet dhe nismat e tyre të veçanta, që mbase ju të gjithë i dini, sepse shpeshherë nuk janë televizor. Zakonisht janë më modeste gratë, punojnë më fort, po janë më pak të dukshme. Dua të përmendja këtu projektet e kryetares së bashkisë së Roskovecit, që 2 vite me radhë bashkëpunuan fort bashkë për të ndihmuar grupet në nevojë, komunitetin rom dhe egjiptian, duke rikonstruktuar shtëpitë e tyre. Zonjën kryetare të Patosit, që një godinë të vjetër erdhi me një projekt të qartë, donte që ta ndërtonte si banesa sociale për gratë kryefamiljare të Patosit, edhe realizuan bashkë. Patjetër zonjën kryetare të Bashkisë Shkodër, e cilën bëm një projekt pilot. Një godinë e vjetër aty, që e kishte bashkia, e rindërtuam dhe bëm si garsoniere të vogla për jetimet mbas 18 vjeç, për të qenë një model i cili mund të replikohej dhe nga bashkiak të tjerë. I ndava këto për të thënë që jo thjesht se duke qenë gratë mendojnë më shumë për çështjet sociale apo komunitare. Ato jo thjesht nga rolet që kanë në familje, edhe nga përvojat që sjellëm në vete, po dhe nga ndjeshmëria, edhe nga fakti që mundohen që politikës t'i sjellin njerëzillëkun, si shpeshherë e humbet. Dhe them që duke qenë aty për njerëzit e thjesht, japim një model i cili duhet vazhdoj të jetë frymëzues edhe për tjerë. Dua të theksoj që gratë qofshin këto në Këshilla Bashkiake, qofshin këto kryetare bashkish, qofshin këto në parlament, kanë nevojë sërish për mbështetjen tuaj. Kanë nevojë jo vetëm të jenë bashkë me njëra tjetrën, dhe unë vlerësoj dhe falenderoj secilën prej tyre për kontributin që ka dhënë, por ka nevojë edhe të mbështeten. Shpeshherë i hedhim në deta, në oqean, edhe i lëm të dalin vetë aty me not. Sepse mendojmë që ja, gratë kërkojnë këtë gjë, kërkojnë ty në politikë, ja ku e kanë, t'ja dalin.
por ama burrat kanë shumë vite që bëjnë politikë apo janë politikë. Ka një network më të fuqishëm, kanë akses shumë më të madh në buxhetet e partive politike, kanë rrjete shumë të mëdha edhe me mediat, edhe me gjithë aktorët e tjerë. Ne mund të jemi më shumë bashkë dhe duke vazhduar të së qeni bashkë me networkun tonë, me rrjetin e grave politik, i përballim më mirë sfidat. Bëhem një grup më i fortë presioni. Kemi nevojë jo vetëm për mbështetjen si thash, por dhe rritje kapacitetesh, edhe trajnime. Edhe në pushtetin vendor, në Këshillin Bashkiak, edhe në parlament diskutohen gjëra nga më të ndryshme, ligje nga më të ndryshme, projekte, financat, që një mjek mbase edhe një mësues apo mësuese jo gjithmonë mund të ketë informacion. Pra trajnimet, mbështetja dhe bërja e gjërave bashk, duke ndarë dhe modele pozitive, them që është gjëja më e mirë që mund të ndihmojmë për të vazhduar për të pasur grand politik dhe për të vazhduar për të dhënë modele pozitive. Them DLDP-ja ja ka dalë mban ta bëj këtë gjë, duke rritur kapacitete dhe duke krijuar modele të mira, të cilat mund vazhdojnë të japin efektin dhe impaktin e tyre në zhvillim të komunitetit. Mendoj që politika ka nevojë dhe do të ketë nevojë gjithmonë për këndvështrimin, kontributin, angazhimin, perspektivën e grave dhe vajzave. Jo vetëm se është e drejta e tyre. Jo vetëm se komunitetet përbëhen nga gra, vajza, burra, të moshuar, të rinj, fëmijë, po për faktin që nëse ndërhyrjet kanë perspektivat e të dy gjinive, janë më të qëndrueshme, janë më gjithëpërfshirëse dhe kanë impakt të jashtëzakonshëm te jeta e gjithë secilit nga ne. Unë doja t'ju falenderoj sërish për vëmendjen, të falenderoj DLDP-n dhe gjithë stafin me cilën kam pasur kënaqësinë të bashkëpunoj. Jam mirënjohëse edhe për bashkëpunimin dhe për gjithçka më keni ndihmuar edhe në nivelin si grua në politikë, edhe në nivelin kur kam qenë shoqëri civile, edhe kur kam qenë ministre, kam ndier asistencën edhe bashkëpunimin tuaj. Ju uroj shumë suksese dhe dua që projekte dhe programe të tilla, të cilat kanë vazhduar, duhet të kenë atë vazhdimsinë shqiptare, duke bërë të gjithë bashkë për t'ia dalë më mirë, për të arritur gjëra më të mira. Shumë faleminderit. Përshëndetje. Në fakt, disa vite përpara kur u kandidova për në Këshillin Bashkiak, pata dhe unë ato problemet e mia, pavarësisht se më pëlqeu, u gëzova, por diku stepesha. Unë profesion jam mjeke dhe t'ju them drejtën, mbledhjet e Këshillit Bashkiak nuk i kisha ndjekur ndonjëherë. Isha mjaftuar me ato seancat e parlamentit dhe këto në televizor dhe mendoja Këshillin Bashkiak në këto kushte sikur do ishte një parlament i vogël dhe unë që do të çoja zërin e shoqeve të mia atje në Këshillin Bashkiak. Kur u zgjodha ndryshoi diçka, sepse aty pash që unë duhet të çoja zërin jo vetëm të atyre grave, shoqeve, mikeshave, apo dhe atyre grave me probleme sociale apo shëndetësore që i përkiqin pikërisht zanatit tim, por dhe atyre banorëve, fqinjve të lagjes që më dhanë votën dhe besuan tek unë. Këtu them drejtën u stepa në shik. Jo se unë jam tip që stepe, jam tip goxha kërkues ndaj vetes, por kisha frikë, do t'isha unë në gjendje që t'i çoja pikërisht problemet e këtyre atje ku duheshe, dhe mirë që i çova këto probleme, po a do kisha mundësi që të ndikoja sadopak në zgjidhjen e këtyre problemeve. Por, siç e thash më parë, unë nuk jam tip që tërhiqem, nuk jam tip që tutem, dhe këtë pjesën e bëra me kënaqësi të madhe. Kam shkuar vetë në shoqatat e grave me probleme sociale, në ato shoqata grash me probleme shëndetësore. Kam shkuar në ato qendra fëmijësh ku ka pas probleme sociale, probleme shëndetësore, dhe jam kapur me pikat më të dobta, me pikat më kyçe që kishin probleme këto qendra ku unë isha. Dhe duke mos pushuar asnjëherë së foluri, kjo është në tipin tim, i kam çuar zërin gjithmonë në këshill dhe kam kërkuar për t'i zgjidhur këto probleme. Me krijimin e aleancës grave këshilltare, ku përfitoj nga rasti ta falenderoj shumë DLPD-n për ndihmën dhe konsultat e vazhdueshme që na dha, unë u zgjodha kryetare. Këtu përgjegjësia ime u shtua akoma më shumë.
ushtuan ndaj atyre shoqeve, ndaj atyre mikeshave që më zgjodhën, dhe atëre këtë betej, në thonjza, ne vazhduam si aleancë tani. Dhe dua t'ju them këtë që aleanca e Durrësit është një aleancë kompakte. Ashtu siç tha dhe kolegja ime, aty në aleancë ne nuk kemi ngjyra politike. Ne nuk diskutojmë çfarë ngjyre i përkasim, roz, mavi e tjera me radhë. Me fjalë jemi shumë komode njëra me tjetrën. Dhe të gjitha këto gjëra neve i përçojmë dhe në Këshill. Dhe është një gjë, që ato gjëra që neve kemi kërkuar në Këshill, neve na i kam pranuar. Ne kemi kërkuar uljen e taksave për gratë kryefamiljare, na është përshtatur. Ne kemi kërkuar uljen për taksat atyre grave me binjak, me trinjak, kemi kërkuar ngritje të këndeve të lodrave, rikonstruksione të kopsheve, të çerdheve, dhe këto na janë pranuar. Dhe këtu përsëri përfitoj nga rasti, frymëzues në këtë pjesën, në pjesën emocione, në pjesën e aleancave, në pjesën e eksperiencave tona, gjithmonë ka qenë ky rrjet të cilët neve ja dim shumë brënder se kur hym në politik nuk ishim kaq të zhdërvjellta për të dëgjuar, për të zhvilluar dhe për të kërkuar ato nevojat e komunitetit në të cilën neve zhvillojmë. Do thoni ju e keni pasur të lehtë, jo as pak të lehtë se keni pasur. Sepse duke menduar që përpara kemi pasur një mur me ca burra që ishim mësuar gjithë jetën në politikë dhe tash i erdhëm ca gra që neve do jipnim mend. Kështu na mendonin. Megjithatë ne nuk u tutëm. Nuk u tutëm për herë të parë sepse ne bazoheshim në kërkesat tona dhe ato kërkesat tona ishin kërkesa që qëndronin, ishin kërkesa sensitive, ishin kërkesa për pjesën më vulnerabile të shoqërisë. Gjithmonë kemi diskutuar, unë kam diskutuar, kam thënë, nuk është e nevojshme që neve ose problem kryesor është që ne t'i sigurojmë një vend pune në një fason një gruaje. Ne duhet i krijojmë kushtet kësaj gruaje që të hyjë në punë. Neve po nuk i siguruam një çerdhe, po nuk i siguruam një kopësh, po nuk i siguruam shtëpinë, shkollën afër shtëpisë, kë grua nuk do të shkojë dot në punë. Ku do t'i lejë ato fëmijë? Një rast, ashtu si tha dhe Flora, për pjesën e fushatës luftës kundër kancerit të gjirit. Bëm fushat që të vinin të gjitha gratë dhe unë si mjeke që isha për t'i bërë në spital të gjithë mamografit falas. Ishte e dhimbshme kur 2-3 prej tyre vinin me fëmijët përdore, nuk kishin ku t'i lenin ato. E shtë kërkoja unë punë për ato gra, duke hyrë në çdo vend për t'i kërkuar, kur ajo grua nuk ishte ku lente fëmin. Pra këtu ishte dhe problemi më kryesor i joni. Këtë problem kemi diskutuar në Këshill dhe ato burra të ngurt përpara nesh grave kanë rënë. Kanë ngrit kartoni dhe kanë qenë dakord me propozimet tona dhe kanë qenë dakord që ato të vijeshin në jetë. Tani jo se ne kishim të kollajsh me këtë gjë, por ne në Durrës kemi edhe një fat dhe ndjehemi që kështu si mirë, sepse ne jemi 27 gra nga 51 antar që ka Këshilli Bashkiak. Pra përbëjmë 52% të grave, 52% të grave, dhe ne si do që tjetë dhe këtë shiltarve, dhe ne si do që tjemi, dhe në qovë se ato burra nuk do të binden me argumenta tona, ne me forcën e kartonit mund t'ja hedhim çdo gjëje. Pra që në qovë se ka në një nga bashkia në Durrës ta përçoja atje këtë pjesën. Tjetër, jemi të vetëdijshme që kemi probleme përpara. Dhe për më shumë kur është puna e futjes gruas në politikë, ashtu siç tha kryetarja e bashkisë, siç tha Tina, siç tha Flora. Kemi përpara burra që nuk na kanë qef shumë që neve të jemi antare të Këshillit Bashkiak, apo më tutje pastaj për në parlament. Po shqyra në tim parlament ai kryetari jon i don gjitha gra dhe jemi në rregull, po kemi hallin këtu poshtë. Sepse pavarësisht se ne flasim, nuk është shumë e kollajshme që ato mendojnë dhe na shohin që neve kemi çelur në këtë mënyrë. Pra në një farë mënyre mundojnë që të na ulin. Ne prap vazhdojmë. Ke pjesa e vajzave. Kemi gra në politikë, por duhet të kemi vajza në politikë. Ato janë e ardhmja. Jo se unë, mosha ime, nuk do ikim do njërë, por është pjesa që duhet të lullzojnë. Dhe këtyre vajzave duhet t'ja bëjmë një qik të letë ose të këndshme qëndrimin në Këshill Bashkiak apo në instancat të tjera politike. Dhe neve
po qesë ato burra do të vazhdojnë të vejnë këtë murin për para, si do që tjetë nuk do tjetë shumë e kollajshme. Unë e kuptoj që rruga për para është vështirë, por dua të them që neve do të vazhdojmë dhe kam besim tek vetja dhe tek të gjitha bashkëpunëtorët e mia që neve do t'ja dalim. Faleminderit. Because these people from DLDP, they have such a good working culture. They want to succeed, to have success, to bring things forward. And then my task was to bring in experiences, concepts from outside, so good practices. And together, also, I would say, over the long time, trust was built up. Things are moving, progress was made, step by step. This is very motivating. Ajo çfarë karakterizon programin e DLDP-s është pikërisht vërtetësia, mënyra direkte e drejt për drejt, reale e mbështetjes, me dijen më të mirë, teknike dhe shkencore, por nga ana tjetër, edhe me krijimin e modeleve më të mira të cilat janë pilotuar tek bashkitë me të cilat DLDP ka punuar, e që sot bashkitë i kanë marrë këto modele dhe po përpiqen që të ndërtojnë mbi to eksperienca për zhvillimin më të mirë të komuniteteve të tyre. Sepse konceptin bazë mbi të cilin ne ngritëm gjithë reformën administrative e territoriale e kemi marrë pikërisht nga projekti zviceran DLDP. Dhe është ai i krijimit të zonave funksionale. Një ushtrim që DLDP-ja kishte filluar ta bënte në Shqipëri, në disa rajone, bashki të Shqipërisë, dhe ne këtë koncept e morëm dhe shtrim dhe bëm një ushtrim për gjithë Shqipërinë. Qofse sot Shqipëria ka një ndarje të re administrative territoriale, kjo i dedikohet në një masë të rëndësishme edhe projektit DLDP. Aktiviteti më intensiv dhe më i dobishëm ka qenë kryesisht pas reformës administrative territoriale, ku në aspektin financiar ka imponuar dhe ka ndikuar edhe tek ndryshimi i gjithë skemës së financimit të pushtetit vendor, duke filluar nga përgatitja për një ligj për financat vendore dhe duke vazhduar me kompletimin e këtij ligji dhe që është më e rëndësishmja, ajo ka dhënë një kontribut shumë të çmuar në transmetimin e këtyre njerive kryesisht dhe tërësisht tek zgjedhjet vendore dhe kryesisht te menaxherët e financave të pushtetit vendor. DLDP-ja ka dhënë një ndihmë shumë të rëndësishme pra për rritjen e kapaciteteve pranë pushtetit lokal dhe kjo rritje kapacitetesh ka sjell në qëndrueshmërinë e administratës. Në kohën kur mbeti të bërë një prioritet për Shqipërinë, në paktën 10 vjeçaren e fundit, DLDP-ja ka qenë vetëm një organizëm, program apo institucion që ka mbajtur gjallë sektorin dhe gjitha dimensionet e qendror, vendore, si nivel njerëzor, ashtu në nivel rezultatesh të prekshme në terren. Futja e DLDP-s në programin e ri për ne ishte shumë pozitive, sepse mund ta kryesoj edhe në garat e atletikës, ku futet një sprintier të japin një shtys një garistit që të shpejtojnë një qik hapin në rrinë rezultate pozitive. Ky lloj bashkëpunimi dhe ky lloj rrjeti në të gjithë Shqipërinë, por kryesisht në Shqipërinë e Veriut dhe bashkëpunimi me qytetin e Durrësit, ka qenë një eksperiencë shumë e mirë për të gjitha këto gra dhe vajza që kanë vendosur që përveç kontributit që japin në profesionin e tyre, të japin dhe kontributin në politikë. Sot ka ardhur koha që të flasim jo vetëm për numra në lidhje me përfaqësimin gjinor, sa gra dhe burra marrin pjesë në qeverisjen qoftë lokale ashtu dhe qendrore, por për të folur më tepër për kontributet e secilës. Besoj fuqimisht aleancat e tilla, bashkimet e tilla,
shërbejnë jo vetëm për ndarjen e eksperiencave, por japin një domethënie të vërtetë në lidhje me identifikimin e problemeve dhe diskutimin të gjetjes së alternativa. Bësh fjalë për të garantuar shërbime administrative në të gjitha njësitë administrative të bashkive në kushtet kur disa reforma në të njëjtën kohë vijojnë. Parashikuam dhe prodhum zgjidhje për çdo njëri nga këto ndryshime në mënyrë të tillë që të përgjigjeshim ndryshimeve në një sistem që ishte funksional duke ofruar shërbime të qytetarëve në çështjet ditësh. Thanks to DLDP, changed in the municipality is that citizens were involved in decision making, but also in information sharing. The DLDP, I think, has changed tremendously the service delivery to citizens. In maybe the most important area to mention is the waste sector, because they have not only improved the management, but really the waste collection, and I think that's what citizens feel. Another aspect is the one-stop shop that has improved drastically the service delivery in administrative services. If you need a birth certificate or announce a business in a municipality, you have to go now not to 10 different offices, but to one, and you have the service delivered in a modern way. Në qendër të punës tonë kanë qenë njerëzit, ata me të cilët punuam, bashkëpunuam dhe komunitetet që përfituan. Nëse ja kemi dalë të jemi pranë jush, kemi qenë të suksesshëm. Decentralizimi dhe zhvillimi vendor DLDP, një program i Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, SDC, zbatuar nga Helveta Swiss Intercooperation.